Kjo është do një aizotrin një mirë mbrëma, mirë se erdhet në këtë sezon të rrit të të najt ilvatare në radio televizionin Ora News në një stin të re të ngjeshur me një që për të, të ndodhin në vënd, ju vetëm zgjedhjet e parashikuar a parlamentarët për vitin ardhëshëm, por edhe zbatimi reformës në drejtësit, cila ka qëmë kërëfjale e zhvillimeve të verës që pëllën pas, po jo vetëm, është folu shumë për policinë për rolin e saj në sigurin e jetës të qytetarëve, është folur për grabitje, por dhe për atë që, së dëmos opozita, ka preferuar të quaj kanabizim të Shqipëris. Si është er situata, për këtë do të të me Ministrin e Brëndshëm, sotë. Saimir Tahiri, Ministri Punve të Brëndshme, në luftën e përdiqme kundë krimi dhe korupcionit, gjendet në qendër të akuzave të opozitës për përfshire në tolerimin dhe kultivimin e kanabisit në vend, ndërkoj që policia si pas ka ndaruar kretësisht imaj, dhe raportin e besu e shmëris të kjyretarët. A është përmirësuar puna dhe eficienca e policisë e shtetit në vend, pas tre vitesh në detyrë të ministit më të preferuar publikisht nga Kryeministri Rama. Se mirë të hiri, falem që jeni së të në të nëjtë. Mirë mërëma, falem dhejë ju edhe sukses për sezon. Falem derit, në fakt, stafi ka numruar plot 1.086 dit të qëndrimi tuaj në Krye të Dikasterit Ministri të Brëndshëm dhe në rezulton që jeni ministri më jetë gjatë në kryetë ministrisë brëndshme gjatë demokracisë. Pa uh, logaritur uh, ata që kanë qëndruar në këtë detyrë gjatë të posteve në diktaturë. Kjo të regonë se po e bëni mirë punën? Kjo të regonë që ne jemi realisht përkushtuar për t'i bërë qytetë tona sa më të sigurta. Kjo të regonë që qasë e kryetë ministri dhe qeverisë është uh, sigurisht të orientuar drejt stabilitetin, qeverisje nga njëra anë dhe nga anë atjetër drejt rezultateve të prekshme për qytetarët. Unë besoj që Ministria Punëve të Brëndshme dhe Policia Shtetit kanë bërë një dhe tyrë mjaftë pëllqyshme gjatë të tyre kove, pavarësisht subjektivitetit tim. Ashtu si që besoj që kemi lënë shumë më gjëra pa bërë. Unë hytë e njerëzit përgjithsisht kritik për atë që bëjnë punën time, pavarësisht se nuk duhet jemi njëri i parë që e vlerësoj, por kam bindjen që gjithçka që kemi bërë deri më sot është një motiv dhe nxitje mjaft e fortë për të vazhduar sfidat që kemi përpara dhe ato janë gjithmonë më shumë se sa ato që kemi përmbushur. Mbështetja që jep kryeministri Rama e përmendëm dhe gjatë prezantimit është subjektive? Në cilin kuptim? Në, jeni pothuajse ministri që ai e ka mbrojtur edhe publikisht më shumë se e, kolegët tuaj në kabinetin qeveritar. Jo, nuk më rezulton, më rezulton që kryeministri jep mbështetje të gjithë e, ministrave, e, si pas sektorve, si pas sfidave, si pas e, e, nevojës që si ka për të promovuar punën dhe rezultate dhe gjithë se cilit, këshu që kjo nuk është një garë në nërmjet nesh, apo një mardhën ndërtuar në bikë bazë në nërmjet nesh dhe kërë ministrit, më shumë se sa është një përpjekje e përdiqme për e, në gjdo takim dhe në gjdo mbledhje tonën, për bërë më të mirë në mundshme. E, takimet dhe Mbledhe tona janë mbledhe mirë fili punë, ku rajë mendime uh, për gjyrat që kemi bërë dhe për gjyrat që mbedet për të bërë në kohën që kam betur. Okay. Në këtë kuadrë, uh, unë nuk sho që kërë ministrë tjetë preferencial, sho që a bashkë me ne, pra i gjithë ekipi qeverisës, se bashkë me deputetet e Parti Socialiste dhe, dhe Majorancën, kemi marë përsi për një, një sfit që është jo e vogëlë, për të hapur një kapitull të ri për Shqiprin. E kemi gjetur Shqiprin buz greminës dhe gjdo përpjek jona sigurisht shkakton edhe debat në publik, por është një filim shumë imbarë dhe rruga e duhur për të quar Shqiprin atë ku duhet. Mirë. Kam shumë pjyti për të bërë në këtë që thatë, për do të ndalim e beso gjetë intervjisës uh, sonte. Shpesh në fakt edhe gjetë mbrojtis që ju detyrohet të bëheni, përshka këtë sulmeve që keni pasur dhe nga opozitave të nërisht, e krasoni qeverisjen e rendit letë temi me periudhën e më pashme, 2009-2013. Nëse u të marim të mirë qënë ato atë situatë që ju thoni që ka qënë atëherë pra buzë greminës, policia lidur me krimin. Ku janë këta të lidur me krimin, këta persona bashkëpuntor që ka pasur policia? I keni kalzuar ju, a janë djekur penalisht? Së pari më në kam gjuar shumë shpesh dhe më lejoni që të ndaj me ju fare sinqerisht historinë e bazës krasimit. Më në kam gjuar shumë shpesh i den, si pas cilës ne nuk duhet krasojme me të kalurën, se fundja Saliu mori atë që... Jo, në fundë e shqiptarët vota... votuan në që është orë 2013. Qarë pra, qëtëtarët votuan, Saliu mori atë që meritante dhe... Dhe ju jeni tu, në Ministrin e Rendit. Këtu këj kapitullu në Unë nuk me ndoj që është këshu, unë me ndoj që ne duhet, do mos do krasojme me bazën më të arsyshme të krasimit, që është momenti kur morëm qeverisin dhe ajo që lam pasë. Dhe unë mendoj që është më frydhën se dhe për qytetarët krasojnë atë që kishin me këtë që po ndërtojmë sot gjithë bashkë. Mm -hmm. Kjo nuk është një investim vedëm i Parti Socialiste, nuk është një investim vedëm i majorancës, apo i mbështetësve të Parti Socialiste. Kjo është një investim i gjithë atyre njerëzve që kanë diçka për të kontribuar për këtë pëndë. Ndaj në këtë kuadrë është minimumin dhe shumë normali që të krasojnë spari me atë që lampas, por jo vedëm kaqë. Pra kjo është vedëm gjusme të vërtetës. Ne krasojmë me atë që i kemi premtuar shqiptarëve në momentin që morëm dhe tyrën. Pra, ju fort mjë e dini që angazhime tona elektorale u këthuja në një program qeverisës në 7-tërtë viti 2013, i cili është shtratin bë cilën matët puna jonë ditë për ditë. Ne ndjekim ritmin e përmbushisë angazhimeve tona, sepse kjo është mjërë për të përbadur me publikun. Konkretisht, Ministrinë e Punëve të Brënçme, ne kemi marrë shumë angazhime, cilat unë besoj do i flasim edhe gjatë emisionit. Pasurisht. Por, po presë për gjithë nëse kalzuat ju... Punën që bëjmë ju... e masim me atë që ishte, po. dhe me atë e, angazhim që kemi marë për balë shqiptarve, për sfidat që ka sot, sigur janë vënd. Sa i takon pas tërtis integritetit në policinë e shtetit, luftës kundër korupcionit në policinë e shtetit, prerjeve të lidhjes së botës krimit me policinë e shtetit, kemi bërë shumë më shumë se të gjdo vit tjetër në 25 vitet e fundit demokracisë. Qëfar keni vërë përshumë? Unë mund të ju thejmë që sot janë mbi 2.000 punonjës policie në procedim penal dhe procedim disiplinor për abuzimet dhe tyren, korupcion, shkelje të drejtave të njëriut, lidhje me botën e krimit, bashkëpunim me botën e krimit, fsheje të njëjareve kriminale, këto janë të gjitha e para të reguesi me i mirë i trashgjimis në policinë e shtetit, asaj që i gjetëm pra, dhe kjo është krasimi me të kaluarën, e dyta të angazhimi tonë për të bërë policinë e shtetit sa më të pasër, më të dedikuar, sa më largë botës krimit, dhe shumë të angazhuar bashkë me qytetarët e ndershëm për t'i bërë qytetet tona më të sigurta. Pra, mjafton këtu për të parë krasimin me të kaluarën, dhe angazhimin ton për të ardhmen. Oke, okay, kjo Rezultati mjafton afton ndoshtaj për ju, po të jasërojmë pak publiku? Rezultati është i prekshëm. 2.000 janë politi, uniformat tjeshta, besoj, pesht të, të bësë, Bid, vejgjel. Jo, të, edhe drejtues, edhe drejtues të lartë, edhe drejtues të mesëm, edhe punonjës të rolit bazë. Dhe janë në procedim penal do të thotë që qëfar, po hetohen, po në, në shkohen, janë, po janë në gjukata, ku janë? Spari njërë janë të gjithë që nuk janë policinë në shtetit. Pra janë pezulluar apo janë lërguar. Mm -hmm. Së dyti janë në procedim penal apo të dënuar. Ka drejtora policie të dënuar me vendim penal të formës prerë. Pra, dhe nuk është tregues i vetëm i trashëgimisë, por mbi të gjitha është një tregues i vetëdijes tonë për ta bërë policinë më të pastër. Ne besojmë realisht që lufta kundër krimit, lufta kundër korrupsionit mbi të gjitha nuk mund të ketë sukses në rast se policia e shtetit ka njollën integritetin e vet apo ka problemin në integritetin e vet. Është ky motivi më i madhë dhe është kjo arsue më e fort, pse kemi njësur nga policia. Kjo ka të bëj, pra numëri që ju dhash është gati 20% e policisë shtetit, dhe nuk është pak, nuk nëdhë nësi vëndë botës. Kjo ka të bëj sigurisht me masat represive, pra për të pastruar policinë shtetit nga, nga të korruptuarit, nga të lidurit me krimin, por nga anë tjetër kemi marë reformat që do të parandalojnë nesër Hyrjen e elementve të tjilë. Jo vetëm hyrjen, po edhe korruptimin brënda policisë shtetit. Kamerat e trupit, Mm -hmm. janë një zgjidhje teknologjike e shkëlqyer. Jemi vetëm i vënë në rajon që i kemi çdo punonjës policie me kamera trup, nuk mund marri para nga qytetari, nuk mund sillet keq me qytetarin, nuk mund të shkelit drejtat dhe lirit e melore të qytetarit. I kanë funksionale kamerat. Po sigurisht Tirana ka rreth 800 oficerë policie me kamera trupi për çdo ngjarje. Dhe qytetari është më i mbrojtur edhe punojësi policisë është më pak i korruptushëm apo më pak i prirur për të abuzuar hapja e universitetit, akademisë mm -hmm. së sigurisë, ndimon në kryimin e një policie më të edukuar, më të priru ndaj e, përdorimit të mëndjes, ndaj kriminalitetit dhe ndaj korupcionit, se sa një policie që kishte e vetë musku dhe ishte më e priru ndaj rëshvetit, ndaj bakshishit, ndaj korupcionit e këshu me radhë. Pra janë gjitha këto reforma të cilat në analistë të fundit rezultate do japin të shtrira në kohë, por që sot kanë filluar të prodhojnë rezultate e para. Jan rreth 2000 punonjës policie të rinj, pjesa dërmuese e tyre të diplomuar në universitetet shqiptare, cilët sot kontribuojnë në policinë e shtetit. Jan të rinj dhe të reja që kanë vullnet për të punuar e, në kërta, policinë e shtetit. Jan të rinjë të reja dhe mbi të gjitha pjesë relindjes janë futur në policia apo jo domosdoshmërisht. Kan hyrë sipas eje kritereve. Unë nuk di këquan ju pjesë të rilindjes. E kam me akuzat e opozitës. Unë me që këta 2.000 të rinjë dhe të reja janë pjesa më e mirë dhe policisë shtetit, mm -hmm. këta 2.000 të rinjë dhe të reja janë pjesa më energjike e policisë shtetit, këta 2.000 të rinjë dhe të reja kanë mundësit mësojnë nga kuadrut me më eksperiencë në policisë shtetit, oficer me shumë vite punë në bishpatula dhe sakrifica për të bërë Shqiprinë më cigurt, dhe kjo është policia shtetit e rilindur, Unë nuk di kë quhen ju këta en rilindës, po unë ditë ju them që kjo është një ndër gjërat kryesore që kemi bërë. Të kemi punuar një policie të rinj, jo obez, të edukuar, të dinë të flasin gjuhë të huaja, të sillen mirë me qytetarët, të ndjejnë që janë në shërbim të qytetarëve dhe nuk janë kapadai ndaj qytetarëve. Kjo është një përpjekje kolosale për ndryshuar mentalitetin e funksionimit punojnësve të policisë për balë qytetarit. Me qëtë, Zotit Heri, beso jeni dhe ju i vedishëm mentalitetin nuk ndrohet në tre vjetë. Unë jam shumë i vedishëm, është kjo është sepse unë kërkoj mirë kuptimin e qytetarve për të kuptuar dhe ata se kërkon shumë punë, të ndryshoj policia shtetit. Policia shtetit është fundja, unë se këp, nuk më karënë rastin në njërë të, të ndaj publikisht, po fundja policia shtetit është një segment i shoqërisë. Dhe sigurisht e me zhvillimin dhe me hapin normal të zhvillimit shoqërisë shqiptare në tërsi. Qoftë për sa i përket nivelit edukimit, qoftë për sa i përket qytetarisë, qoftë për sa i përket dedikimit ndaj shtetit ligjor dhe sundimit të ligjit, qoftë për sa i përket respektimit të tjetrit dhe drejtave të tjetrit, por unë besoj që policia e shtetit është sot para roj në reformimin brenda saj dhe në raport me qytetarin. Këtë e keni si bindje personale apo e keni të bazuar në ndonjë matje apo sondazh, studim që mund të keni kryer? Që nga kryeministri i parë dhe të gjithë në antarët e kabinetit, e kemi në mënyrën tonë të punës të masim në mënyrë periodike perceptimin e publikut ndaj asaj që bëjmë gjithë ditë. Kështu që përveç matjes së punës që bëjmë ne, përveç feedbacku që sjellin si qytetarët, thuajse në mënyrë të përditshme, ka dhe plot sondazhe mjaft besueshme, raporte nga partnerën nërkomtarë që konfirmojnë këto që po ju themë. Ok. Departamenti Amerikanë i shtetit ka, <clears throat> për të dytin vitë radhazi, ka vlerësuar maksimalisht luftën e policisë shtetit dhe lidershipit politik, citoj nga raporti të Departamenti Amerikanë i shtetit, kundër kultivimit të lëndëve narkotike dhe kundër trafikimit të drogës. Ashtu si që ka vlerësuar raporti të Departamenti Amerikanë i shtetit, raport progresi i Komisionit Europian dhe gjitha raportet e tjera, përpjeket tona për të rritur besimin e publikut të këpolicia shtetit. Sondajim më i fundit i e, një organizate joqeveritare mjaft në Shqipëri e mbështetur nga departamentit shtetit, e blersoj policin si institucionin kryesor të parë të renditur në list në kuadrë të besimit publikut në luftën kunder korupcionit dhe në luftën kunder kriminalitetin të rësi. Të ndalem pak të kë që u përmëndë 2.000 përqedime penale për ishë punoj njës që të shënë më në strukturat e policisë shtetit. Nbi 2.000 përqedime penale dhe disiplinore. Që është një shifër e rëndësishme. E, me gjitha partia demokratike e, akuzon fakt se tashmë krimi nuk është në nivele polici e ordinarë. Janë drejtues të policis ata që po bashkëpunojnë me botën e krimit, me kriminalitetit. Dhe po thuaj në mënyrë periodike ka denoncime me emra konkret të drejtuesve aktual të policisë së shtetit. Partia Demokratike mendon që a ja mund drejtuesi e është Zoti Rama në akuzat e tyre është Zoti Rama është në nivel europian. Po për të ironisë, e kam përgjigjen, nëse po kam mund të jap një përgjigje drejt. Partia përgjigje. Demokratike këtë mendon që Zoti Rama është kreu i një organizate mafioze në nivel e Europian se Balkanike ka kaluar me ko. Unë jam të përbërënda. Ju që faroli keni në të kre? Më amë një nkeqë për katandisjen në e pa shoqet të uh, diskursit politik nga, nga opozita. Kemi, kam qëndë unë në opozit, kemi qëndë në në opozit. Po kur nuk merë një mbudzimin të përmëndi emra në publik, pa pasur asë një prov të vetme dhe pa pasur mundësin për të prodhuar qovë dhe një prov fiktive. Kur nuk, kur nuk ka ndodhur kjo? Provat janë detyrë e politikës. nuk ka ndodhur kjo? Kemi pasur një rast që ka shërbyr si prova më e mirë për vërtetësinë atyre që thotë opozita. Mm -hmm. Janë ftuar zyrtarisht në gjyq nga kryeministri dhe më pas prej meje kanë ardhur në gjyq dhe kanë deklaruar që këto janë deklarata politike se kshu e do partia. Pra kanë akuzuar që unë jam i lidhur me bandat kriminale, jam i lidhur me kriminal, kanë akuzuar kryeministrin që i jep mbrojtje kriminalëve dhe i garanton kriminalët në e, punën e tyre. Dhe ndërkohë të ftuar në gjyq për të provuar qoftë edhe 1% atë që kanë deklaruar, kanë thënë kshu e do partia, kshu e lexojmë dhe ne te portoria ku vën e e partisë. Kjo nuk është politik, kjo është baltosje e përditshme me shpresën se kshu do gjenerojnë vota. Unë nuk e di nëse shqiptarët realisht kam betur më shqiptar për ta besuar këtë histori, unë di që i kanë ftuar gjithmonë zyrtarët e opozitës të vinë të ndihmojnë policinë shtetit të bëjë detyrën e vet. Që të bazojnë ato akuza që që ngren për emra konkret. Megjithatë, akuzat as i llogarit sfare janë të lirë të shkojnë prokurori të bëjnë çfarë të duan me, me akuzat e tyre. Megjithatë, ajo shërbim kë... të denoncimet Partia Demokratike për të verifikuar rastet e tilla për të Un... shërbyer si denoncime që më pas ti shihni se mbase ka diçka të vërtetë aty brenda. Unë di një gjë që to. sot opozita nuk ka prodhuar një të vërtetë me akuzat e veta. Janë mbi 2000 e kusur konferenca të shtypit kundër meje. Asnjë nga emrat që ata përmendin janë 1086 ditë. ë Asnjë nga emrat që ka përmendur Partia Demokratike janë mbi 2 konferencë, janë mbi 2000 konferenca shtypi ndaj meje. Madje që ditën kur unë ka marrë emrimin. Ëh. Uh -huh. Pra që ditën kur jam dekretuar si ministër. i verifikoni akuzat dhe emrat që ata përmendin? Ndaj duat të them që Kjo është një mod... Apo i katalogoni të, të akuza politike dhe nuk mereni me të? Kjo moda e baltosis së gjithë se cilit, pa hesap, me shprezin që të publiku do mbetet diçka, pa vashësish se janë tërsisht falco, të prëdhuar në zyre dhe shqupit, pas një të vërtet, dhe askush nuk mamë për për këto pa, pa vërteta që thonë, kjo është një mod që duhet dhe dhe në bëllet njërën e mirë në politikën shqiptare. Ne duhet mësojmi që të pranojmë politikë, mbi të gjithan politikë, disa të vërteta që i ndajnë të gjithë. Ne duhet mësohemi që politikat flasin me gjuhën e vërtetës, jo me mashtrime. Ne duhet mësohemi që politikat mbajnë përgjegjësi. Mm -hmm. Për atë që flet nga foltoria e partisë apo nga foltoria e kuvendit. Ne nuk duhet të pranojmë çdo lloj rrace politikani që zapton një foltorë partia apo foltorën e kuvendit, lëshon lloj-lloj mashtrimesh dhe lloj-lloj gënjeshtrash, lloj-lloj akuzash nga më të pa imagjinueshmët dhe nesër delën para publiku si kuazi s'ka ndodhur. Ne nuk duhet... Jo, jo, duet... ka ndodhur, ka ndodhur, është deja vu, e keni bërdi u kur keni që në ne... opozit. Kam shkëputur vetëm një akus. Jo, me gjenjë një rast shtetit... që kemi bërne në opozit. Po, po, policia e shtetit është trahtuar nga drejtuesit e sajnë me që janë bashkëpuntor të korruptuar dhe bashkëpuntor të kriminelve. Me gjenjë një qenë rast... në opozit e kam shkëputur nga një akus e Parti Socialiste. Kjo fjali që sa politikua. Për cilin rast? Nuk e mbaj vrasi i komisar dritan Lamajt ishte në tavolin me drejtuesit më të lartë të policisë shtetit dhe ante drek e dark dhe i binte qiftelis dhe këndonin gjithë bashk. Dhe kjo është është syap se partijës socialiste e ka akuzuar publikisht Ne kemi dhënë dhe prova në atë rast. Të lidhjeve të vrasit të dritan lamajt me drejtuesit më të lartë policisë. Dhe kjo u bë, u bë publike me fotografi. Ne nuk kemi dalë dhe kemi thënë këshu me ne, apo këshu e dimë ne, po doja u thejmë e më vonë. Dhe kur nuk vjena e më vonë? Kemi nëzirë fotografi. E dini shumë mirë asamblin qiftelia në policinë e shtetit. Jo, e din, e din edhe qytetarë që kanë parë gjyqin, besoj, nuk është gjithë për, po për ata që ishin në, në ansambull u akuzuan. Dhe kemi akuzuar me prova dhe me fakte. I është, është ky dallim shumë i madh ndërmjet akuzave tona, të cilat ishin të bazuara dhe cijat më pas janë vërtetuar dhe akuzave sot të opozitës. Më thoni një akuz të opozitës që e ka pravuar me sukses dhe për cilin e kemi thëmë po keni drejt në falli. Një të vetme, një të vetme, asë një nuk ka. Kjo të regon në cilin dhe regjesh ka të ndihësur opozita dhe pranda janë këshu, mm -hmm. kjo të regon edhe vedien ton për t'i pasur shqisat 24 orë, 24 të hapura, ha Lidhur me mundësin që kemi ne për të përmirësuar nga cili dojtë që sugjeron nga jashtë. Ok, po thoni që standardi, që opozita... Qështë që civil e si... media koma më shumë, mm -hmm. dhe cili dojtë që mund të këtë një sugjerim të vlefshëm për ne. Opozita të njëmë sot nuk në ka dhënë një sugjerim të vlefshëm. Ka edhe rrëtën balt, duke presupozuar që këshu do fitoj vodo. Opozita ka shpëndar informacion që ajo disponon me emra konkret, me e, zona ku në fakt rezulton edhe nga operacionet dhe deklaratat e policisë shtetit që më pas jenë asgjësuar kanabis, për shumë. A, kjo është i dhe rjo. Në që fësëm përfisni për emrat të oficereve të policisë që ka përmëndur, kjo është një gjë. Mm -hmm. Ju këtheve për gjithë, ata emra... Duhet i provoj partia demokratikë, opozita a, të vetëm ka listuar disa emra, është një lojë si dilë një ju të merë një borderon e policisë shtetit dhe lezoni emra. Unë nuk di. A keni bërë verifikime pasi Partia Demokratike ka dërënë suar ka Unë nuk kam tajma. për qatë bërë verifikime. Partia Nëse Demokratike një thot që janë të lidhën me... Nëse kam dhe një lidhje me drejtusit e policisë me kriminellet lokale. Po, Partia Demokratike thot që janë të lidhën me krimin. Unë di që përjapin prova ditë për ditë që nuk janë të lidhën me krimin. Partia Demokratike tha që drejtori tiranës, në drejtori policisë tiranë, drejtoria e përgjismë e policisë, mbrojti dhe madje i hapi grabitësve të ku kapën hajdutët dhe grabicit e bankës në blok. U kapën ata beso... që dyshojnë se janë se po, do të shohim ato të që dyshojnë. Tani kët besojnë opozitën që thotë që policia këta i mbron apo të besoj po punojnë se policisë që i arrestuan ata. Unë preferoj të besoj këta të dytët. Jo opozitën që në çdo rast dhe në çdo ngjarje kriminale gjen patjetër një mundësi për të akuzuar policin. Kjo ndodhi dhe në Lazarat, kur policia luftonte ndaj një bande kriminale që mbante peng fshatin e Lazaratit, dhe opozita ju e mbani mend besoj ose në nëse se mbani mend mund të hapni deklaratat asaj kohe ish kryeministri kryetari aktual i opozitës ish ministri i brendshëm dhe gjithë ish ministrat e brëndshëm të të Partisë Demokratike që nuk patën kur guximin të shkonin dhe të luftonin atë fshat mm -hmm. dhe ta çlironin atë fshat dhe qytetarët e fshat atë fshati nga banda që e mbanin pen dinë dhe thonin policia po sulmon qytetarët e ndeshën të Lazaratit ju e mbani mend këtë Jo, e mbaj, ndaj, mbaj nuk, edhe rezultatin për një të ati aksioni. Mbi 130.000 rënë kanabis. Të sekuestruara. Të sekuestruara në, në Lazarat. Në Lazarat. Pa logaritur të diegurat. Po. E dini sa në shifra që ka dhe në ndrejtur juaj policis <coughs> për tre muajt e fundit? të në Po. 1.2 milion po. rënë. Edhe? Ju thot gjësë i 10 herë me lartë? Krasuar me qëfarë? Krasuar me 130.000 të Lazaratit? Në kulmin Æshtë... e lazaratizimit, letë të të. Më beso ju duhet të interesoshit pak më shumë për parëse të më bërë në këtë pyetje. Në lazarat janë sekwestruar në 130, mbi 130.000 bim, bim pa logaritur djegjen, ishin 6 dit u dojgjën u dojgjë drog dhe ju mënd, uh -huh. e mbani mëndë, dhe pa logaritur 400 hektar të mbjela lazarat, të identifikuara nga guardet dhe financë. Që nuk publike. janë të përfshirë në këtë rezultat, në këtë bilans? I keni raportet publike në mm -hmm. 400 hektar nga njëra anë. Nga anë atjetër, sot po shkatrojmë gjdo parcel kanabis bashkë më partnerët italian dhe kemi ngritur nivelin e bashkëpunimit në në ritme fare të panjohura deri më parë. Në shkuptim se nuk policia, e të të, në policia do thot në ritme të panjohura më parë. Policia shtetit sot merr raporte nga Guardia di Finanza mbi parcelat me kanabis, shkatrohen brenda 5 ditëve dhe guarde financa Financave fluturon përsëri për të konfirmuar shkatrimin tonë. Kjo me kërkesën personale timen sepse dua realisht të monitoroj çdo veprim të çdo punojësi policie dhe të shoh punën që bëjmë kundër kultivimit të kanabisit. Unë nuk kam thën kurrë që nuk kemi një problem me, kanab. me kultivimin e kanabisit. Unë nuk kam thën kurrë që me Lazaratin u mbyll ky problem, por kam thën që ne sapo hapëm si parin e zgjidhjes definitive të një problemi të madh që ka Shqipëria. Ju atëherë në atë kohë dhe sh... dhe jo vetëm ju, por shumë të tjerë bërtisnin për legalizim. Un kam qenë dhe jam kundër legalizimit të kultivimit të mm -hmm. kanabisit, por mendoj që ky është një problem me të cilin duhet të përballesh. Është një çështje tjetër. Nëse Oh. Po flasë për kultivimin e kanabës. Jo, oke, okay, jo, legalizimi është që tjetër që ndoshtë. Jo, s'po flasë ta... për legalizimin. Oke, okay, jo, kënë që ndërgjën kundë. Në qoftë se uh -huh. jemi të vedishëm që kemi një problem të malë, oke, okay. kjo është një gjë me cilin të tjeret nuk jam përbalur kur. Ti ne po përbalemi uh -huh. dhe kjo ka gjithmonë një fillim. Ne kemi filluar dhe jemi në rrugën e duhur. Bazuar në statistikat dhe shifrat që je vetë policia e shtetit, a ka të drejtë perceptimi i opozitës dhe një pjesët qydetarve shqiptarë që ka një kanabizim të Shqipëris? Kanabistan? Opozita po po mletë sukseset tonën i hedë në ardhë dhe thotë që ka kanabizim të Shqipëris. Pra praktikisht qëfar po bëjmë? Po mbledhin komunikatat e policisë, ku shkatrohet kanabisë, dhe po thonë këtu ka, këtu ka, këtu ka, e këshu më ratë. Që praktikisht janë sukseset e policis për të shkatruar gjdo parcel kanabis aty ku ka. Pse po shkatrojmë sot më shumë, do të thotë që e identifikojmë më mirë, do të thotë që e shkatrojmë pas një lojë do që dje, e zitimi. Do të thotë që dhe nuk e parandeloni do, që është misioni i policis. Më falë, dje, po aty ishte kanabisi. Po aty ka qenë dhe mlorë, po aty ka qenë dhe dibër, po aty ka qënë në kruj, po aty ka qënë edhe në shkodër, po aty ka qenë dhe nuk e shkatronte njerë. Ju e kujtoni se si ish kryeministri, besoi rreth viteve 2007, doli dhe tha do arrestohen kur pleqt e pleqte fshatrave nëse nuk raportojnë kanabisin. Po nuk e tha sepse ishte halli i Lazaratit. E tha sepse kishte një hall në çdo cep të Shqipërisë. Dhe po ky problem është trashëguar dhe askush nuk e lvizur. Po po pse po mbjellin tani më shumë se atëherë ose një ju thoni që atëherë nuk e dinim tani, tani e dim. Tani po shkatrohet më shumë. Mm -hmm. Unë kuptoj që lajmet e përdiqme të policisë, për shkatrim të parceleve të kanabisit, ngrenë dhe perceptimin si pas cilit ka më shumë. Po kjo është një riskë në duhet të marim, sepse ne nuk mund të mos e bëjmë punën, të mos okay. e shkatrojmë, dhe të mos e ja bëjmë e dijek të qytetarë, dhe dhe pasaj të lëm aty të mbilën dhe të korën, Ti marrim pak më me ar... shpresën, Mi... të lutem. Ministër Tahiri, po të lutem, nuk më lë të mbaroj fjalën. Po, me shpresën. Po flasim për asgjësimin kur mund të shkojmë tek fillimi i kësaj historie, që te filizat. Se lejohet kjo gjithë? Të lutë, më lërë të ambaroj të fjallisë është po. e rëndësishme. Alternativat janë dy. Po. Ose të mos e shkatronin fare dhe zdo kishtë e lajme, dhe qyvetarët nuk do të gjonin që e shkatruam, dhe ndoshta perceptimi do ishte që nuk ka, shu e bënin atat djeshmit, ose të shkatrojmë, duke marrë edhe përsi për rezikun, që mund në thonë tani ka më shumë, por të pak të në shpëtojmë Shqipërin dhe të ardhme në fëmive tanë. Jo, ka dhe një alternativë kjo tjetër, shumë të një Shqipërije që pretendon tjetë europiane dhe ku ka shtetë ligjor, të mos në fare. Po, ke shumë drejt, drejt asaj po shkojmë. Po kjo nuk mund ndodhi do të brënda minutit, brënda orës, apo brënda vitit. E kemi gjedur Shqipërin të mbytur në kanabis. E kemi gjedur Shqipërin me probleme shumë të rënda. E gjedur të mbytur dhe është për mbytur të një. policia nuk yndë dot në parcelat e kanabisit nuk hynë të dot, jo në lazarat që jo, jo, pasë më dhe tjera. Ndërkoj që sot, policia ka lirit plot mm -hmm. dhe mundësi totale për ty në gjdo parcel pa pasur asë një problem dhe më të voglin. Mm -hmm. Kemi shkatruar parcela si kur më parë, sepse ne nuk i fshihemi asë një problemi që kemi. Ne nuk mbyllim do të sytë e shqiptarve dhe aqë më pak sytë tanë, Duke lënë problemin atje, duke thënë shqiptarëve jo s'ka problem sepse ju s'pa e shqipni. Okay. ka selektivitet në mënyrën se si po shkatrohen? është teknikisht uh... e pa mundur të këtë gjdolloj selektiviteti. Dhe burim informacioni për ka... policinë është uh, Guardet Finansa, ka... uh, partnerit një... italian? Ka një trup të tërë të Guardet tër Finansa, të, të partnerit italian, të cilën e të fluturojnë, fluturojnë në gjdo të sep teritorit Qipris, fotografojnë, e sielin me raport, shkatrohet, konfirmojnë. Konfirmojnë shkatrimin. Shkatrimi. Pra, është teknikisht e pa mundur që të shmanget apo ket të ketë raporte okay. selektive të cilit doloj. Mirë, do shkë pak publicitet të rikëthejmë në pjesën e dytë, se të kam disa denoncime konkrete të partijës demokratike. është rasti i përsëritur dhe denoncimin e sotëm të lërushës. Që farë po bënë policia për të? Pas pak, mësë lërgone. lërgone. <të> Jam në studio me Ministrin e Brëndë që më zotin të ahiri denoncimet e partiz demokratike të ditve të fundit lidhen me një rast konkret, diku afër uh, përshkrujës, lërushë, zonës, atje. Qëfar për po bëni? E keni marë në konsiderat? A ka ndë një të vërtet në atështë? Êshtë rasti më ekzemplarë se si partijet demokratike jo vedhëm që rezikon në prishin e përqedimi me penalit policis, por gati-gati mund që ndimon edhe ata që e kultivojnë. Mësë, që për rastin të? konkret, po? Policia shtetit ka një procedim penal të njësur në datë 12 në Mosiam Gabim, në Mosiam Gabim, të muajtë kaluar. Një procedim penal për cilin di, dje ose sot është arestuar një person dhe janë në kërkim tjerë dhe është shkatruar parcele. Dhe konferenca për shtype e Partiz Demokratike jo vedim që është jashvëndit, jo vedim që prish punën e policis, jo vedim që farat kolajt do e kishin qështë do interesoshin zyrtarisht në mos në polici, në prokurori për të mësuar se që farë bëhet, por gati-gati mund thuet që ndimon kultivusit se duke si kur i bën një thiri që të largohen me që policia paska një procedim penal. Gati-gati. Me pra, gjitha të kërë... dy gjyra, o e keni shkatruar dhe nuk ka ma zgjë aty, apo është po e mendoni që ndërhyni? Si është e vërteta? E vërteta është që është një procedim penal i javës parës e dytë të muajt kaluar, i registruar në prokurori për cilin është arestuar një person, është shkatruar. Nuk është shkatruar. është shkatruar. është shkatruar. Për cilin është arestuar një person, janë kërkim dhe dy tjerë. Mm -hmm. Ta një për dëja, për para se të dalin konferencë për shtyp dhe të lajmëroj edhe... Ka qënë usit, publike e, lajmi i azjesimit të kësaj parcele dhe nëzirës në kërkim në të të personave? Nga policia e shtetit? është bërë publik djevë se sot, në mos jam gabim. Mm -hmm. Jo në kohën ku ka Kësht... ndodhur operacione? Po pra, po ja vëseroj, operacioni ka njësur ose hetimi, ka njësur që në javë në parë ose dy të muajt kaluar dhe gjdo hetim në të gjithë globin merë pa kohë që ti të kapë është jo vetëm punëtorët atje, po edhe kultivuësit, pra dhe ata që e financojnë. Dhe në rasin konkret, një konferencë nga një parti politike, në mos është e ideuar për një muar ata që e merën me atë punë, bënë dëmë në punën e policisë për të futur për të quar para drejtsis, ata njërës që merën me këtë këpun. Ju pyta pak me herët, po në fakt po, po seronit pjesën e azjesimit. Para ndalimi që duhet bëjë policia, e ka të pa mundur të veproj për para se për cilat këthe në arat mirë fil të jo, kanabis? Është, jo, nuk është e pa mundur. Policia shtetit ka vepruar dhe me institucionet vendore, dhe me takime me komunitetin, dhe me sensibilizim për të dekurajuar sa më shumë ata që mendojnë se mund të kenë një zgjidhje ekonomike për për të ardhmen e tyre nëpërmjet kultivimit të palishëm të lëndëve narkotike të kanabisit në Dhe nuk ka nuk ka funksionuar. De... i ka dështuar kjo qasja për parandalimin. Jo, nuk ka dështuar, po ato e cim bashk. Më njëra anë sensibilizimi dhe parandalimi, anë atë i dhe shkatrimi. Pra së mund të uash janë të ndara dhe veçan, veçmas të matëshme. Mm -hmm. Ne Të problem do e zgjidhim në vazhdimësi. Do në marri pa ko zgjidhja definitive e problemit të uh, inkurajimit që kanë qytetarët të ndryshëm në zona veçanërisht malore dhe të thela, nga kultivimi i kanabisit për fitimet shpejta. Kjo do një zgjidhje permanente, definitive, dhe nuk zgjidhje dhe, dhe me polici. Zgjidhje dhe me incentiva, bujësor, apo të zhvillimit bujësor dhe rural, për t'i bërë t'a njërës të interesuar mm -hmm. të gjenjë fitimin normal në rrugët e lishme të të bërit bujësi. Nga hyn fara e kanabisit? kontraband, i dhe shkëse pa lishme? Po jo, se vërtet, së është mbjellë gjithë Shqipëria, bëse se policia ka informacion policia, se shkë ndohë. Ok, mirë, më mi qenë se më ka të këtë policia. Jo, duhet ndalim pak sërisht, akusa që bët pak më herët për konferencën e shtypit Parti Demokratike, e lidhën me faktin se janë ata të implikuar, se, duke si po luftoni politikisht, ata e thonë jeni ju, ju po thonë një është partia demokratike, ku, ku të shkojnë qytetarës si mes? Mund un, si mund të jemun i implikuar, apo policia, kur kemi registruar një procedim penal para një muaj, kur është arrestuar një person dhe janë dy në kërkim dhe parcela është shkatruar. Ndërkohë që për dheja del egzaksish para se të arrestojmë në, del konferencë për shtypë dhe e bëm publike. Mm -hmm. Kur ndërko në, fare mirë për dheja mund të interesoj dhe të kuptonë që ka një procedim penal, i cili merr kohën e vet që njerëzit të arrestohen sipas përgjegjësisë. E kuptoj. Në informacionin tuaj apo që mund t'ja u ketë dhe ofruar edhe policia, në sasin e drogës që është mbjellë në, në vënd, janë grupe të strukturuar a mirë kriminale apo janë biznese familjare të ndimuar nga e, struktura lokale kriminale? Unë jam përsërita që për këto detaje duhet pjesë një policinë dhe jo mua. Unë nuk jam asë të ues, asë punojnës policie dhe asë drejtorë policie. Mhm. Mm mund të interesoni pranë policisë për këto gjëra dhe besoj ju përgjigjen, por okay. në të gjitha versionet tonë Mos nuk ka grupe kriminale. Mos më distancoj të madhe si jo më pak se javën e kaluar ju pam me gazetarët gjitha... në operacion në helikopter. Po patjetër. Nuk un... keni kaq i shkëputur nga puna e policisë. Unë sjam si i shkëputur, madje jam shumë afër. Por uh... Kjo që besoj, keni dhe informacionin nëse por, uh... janë grupe të mirë strukturuara kriminale, janë biznese, familjare... Po, të në kafe bashkë, të jemi para publikut. Absolutisht para publikut. Kjo është interes publikës. Dhe unë para publikut nuk mund të flasë për gjërat cilat duan një verifikim konkret në pikpamje të procedime penale dhe edhe nga prokuroria. Uhum. Dhe ju nuk mund të flasë për këtë. Gjithëse si në djenin time nuk ka grupe kriminale të strukturuar dhe të organizuar në pjesën e kultivimit kanabisit. Oke, okay. vendimi u, u kritikua shumë nga, nga media, nga një pjesë, nga disa segment të medjes. Vendimi për të marë në një tur, gazetarët për të azjesuar në pranit të tyra dhe telekamerave euh, kanabisativen. Se Ku, e bët? Cili është motivi për kritikës se nuk e ditëm? Uh, spektakl, show, i panevojshëm? Ishte një gjifare normale që erdi nga më shumë një nga rëkesa e gazetarëve. Ka ndodur dhe me gazetarët huaj, të cilët për para këture mundi ndritur vetan që shkruen e kompjutera dhe bëjnë moral, kanë ardhur, kanë shkuar parcelën parcelën, madhje dhe brënda lazarat, kur kur kush nuk yndin lazarat me punojnë si tanë policisë, mm -hmm. dhe uh, Mua më duket fare normali që gazetarët jetë në teren, po unë së mund të përgjimë gazetarët. Jo, për gazetarit jo gazetarët, vajten edhe deputetët e komisionit të sigurisë në projtët. Më duket shumë normali që gjithë bëhen dëshmitartë sakrific, sakrificave të policisë në luftën kundër këti fenomeni. Kemi shkuar në zona shumë të thellë, të cilat realisht janë shumë lërgë zonave të banuara, uh -huh. ku punojnës dhe policis pashkuar shpesher dhe mbi 10 ditë në shpi, rrinë për qëkatruar kanabisin. Dhe mua më duket shumë drejt, edhe për sakrificën e tyre, edhe për përpjegën tonë për bashkët, që gazetarët më spari, Komisioni Siguris pa tjetër, edhe kush do të bëjt dëshmitari punës tonë. A i ka kapacitetet uh, forca policore dhe djetëmi politës që janë në trupën e uniformave blu të kontrollojnë një hapsirë të tiltë të bushu me kanabis në Shqipëri? Që të pak të nga raportet e policisë duket të shumë e madhe? Unë mendoj që kohën duhet të ndajmë më mirë edhe në e në respekt publikut. se... Jo, dakor, e menatoj, besoj se kjo është në dërpytit e fundit që lidhen me këta dhe, dhe vazhdojnë në që qështë e tjera. është vedhëm kjo qështë e përdiskutuar, por... A i keni kapacitete për ta kontroluar teritorin? Pikërish për të shkak, ne kemi kërkuar a, monitorim të plotë më të gjatë në orar, më të filloj më shpejt në në sezon dhe të mbaroj më vonë në guardia dhe financa, ashtu si po investojmë që Policia është edhe të formoj kapacitete, qoft me avion, qoft me dron, për kontrolën e hapësirës në mënyrë autonome që ta kemi më të kollajt identifikimin dhe pastaj luftën kundër. I kanë ka kapacitetet policia? Fenomeni apo cili do fenomeni tjetër? Policia i ka kapacitetin jo, avion jo. apo dron për ta bërë këtë kontroll apo e bën për një pasnjë? Tani do investone. Tani po investojmë. Po investojmë. Po Kemë filluar. Kur do të jenë feasible, kur do të jenë të mundshme për të përdorur Besoj shpejt. Sa është financimi? nuk i kam fort mirë par, e, parasysh shifrat, por financim modest në raport me produktin që marrim, pra me efektin që na sjell. Si, është bashkëpunimi me institucionet e tjera në këtë në këtë luftë po jo vetëm. E kam rasin, e kam fjalën për Shishin, media ka raportuar një raport që është konsideruar sekret, që më pas mbritin në dyrët e prokurorisë për të hetuar përfshirin e zyrtarve të politisë shtetit në bashkëpunim me ata që mbilnin kanabisativa. Keni dini? për raporti nuk kam dini, duhet pjesë një ata që kanë dini. Uh -huh. Po bashkëpunimin në shishmi? Për bashkëpunimin është bashkëpunim në këtë kuadrë, është bashkëpunim një këtë i mirë. I mirë? Po. Në rastin e uh, luftës kundër drogës? Po. Edhe në rastin e luftës kundër terrorizmit dhe rezikjeve tira që ka vëndi? Po, edhe në kuadrë të luftës kundër terrorizmit, bashkëpunimi me agjensili zbatusën tërsi, është i mirë. Ka më shumë nevoj për um, Koordinim, koordinim në nivel ligjor, legislativ, pra, mm -hmm. po ndoshta adhe të zbatimit, kur vjen punat e pasurit, apo asetet kriminale, pasurit e palishme, ne jemi duke punuar dhe ka një grupune që po merën me këtë pun, është një grupune multidisciplinor nga të gjitha institucionet, sepse ne besojmë që goditja më e mirë që mund të japim krimit të është ajo kundër financimit dhe pasurive të paluishme. Dhe po mendoni po hartohet grupi multidisciplinor, po meret me ndryshime po ligjore? Po meret me nga njëra anë me ndryshimet ligjore, nga ana tjetër me vlerësimin e kuadrit ligjor dhe akteve normative mbi të gjitha aktuale, dhe nga ana tjetër me zbatimin e tyre. Si çfarë vështirësish në... keni aktualisht për për të reaguar ndaj tyre, për të vepruar? Ajo që vjet re është që ka një problem me me pasuritë e palishme. Ëh. Mm -hmm. uh, me sekuestrimin e tyre, me vënin përdorim të institucionove përkatëse shtetërore. Pra, kemi Më sa problem, po kemi nevoj të ashpërsojmë kuadrën ligjorë kërë vjen punat të sekwestrimi i pasurive të paluajshme nga njëra anë dhe nga anë atjetër të gjurmimi parasë së palishme nga anë atjetër. Sot të kemi për terrorizmin dhe për krimin organizuar, <coughs> ose nga e që regulohet në bëjbazën e ligjit antimafja, <coughs> por pse jo avash avash duhet të shkojmë deri të kë verbet penalet të tila si korupcioni. Pra në rrasë se ka pasurit palishme të kryuar me burimet të pa Justifikuara? Justifikuara, dhe kjo jo detyrimisht lidhur me deklarimin e pasurisë, mund vi momenti që të filloj më penale duke o nisur nga pasuria, por jo duke ardhur pasuria si pasoj e një vepër tjetër penale. Po bisoj, ju jeni një ndjenit vështirësive që ka dhe ma ato prona që se aktualisht brënda këti kuadri ligjor që ka, sepse... Po sigurisht uh, një ndjeni. Uh, Qa do bëni me to të pak të në, apo dhe për këtë keni nevojt në rojtë lisacione? Edhe kjo është pjeset një ditë kuadrë të punës e këti grupi si do të mbrohet a i qytetarë që, që do të blenjë një pronë që i është sekwestruar një të forti një kriminele nga policia? është pyetje që nuk ka do të një përgjigje ligjora, apo një përgjigje zyrtare nga pikë përmja uh -huh. e zgjidhjes. Po është një shqetësim që egziston dhe Cili në trejtë, nëse që... sot dikur do të blenjë një prond që i ka përkitur apo do... i përket dikuj që është ende i pa arrestuar, është rrugve dhe të këtë nën dhe thotë që po e preket prond. A vdimi e... rastin konkretë ju po për këtë? Po kamera konkretisht mund t'ja usjell në zyrë privatisht jo publikisht sigurisht. Po pëse nuk ma keni sjellë deri më Ose pëse s'e keni denoncuar? Do të me qytetarin, rast me, me qytetarën fjalë dhe ndoshta edhe gjithë kanë besimin te policia. Do të Dakor, por është detyra e gjithë secilit që njoftoj policinë apo institucionin ligjzbatuese për çdo Po ka rrasit tila? Që, e... Unë nuk kam djeni për rrasit tila, por që kërkon një zgjidhje kjo situatë, pa tjetër që kërkon një zgjidhje. Ajo që kërkon zgjidhje mbi të gjitha është ndarja definitive e personin që ka kryuar pasurin e palishme, palishme me pasurin që ka kryuar. Mm -hmm. Kjo duke pasur në mjetës shtetin, ose duke pasur garant shtetin, dhe në qo se garanti maksimal është shteti, atër e pasaj gjdo pasoj tjetër dhe gjdo lidhje e të parit me dytin humbet. Ju e kaluat për një fjalit e kë me shish, po me prokurorin? Si është mardhenja me disë polisit shtetit? Po, një loj. Mi aftu shmërisht e mirë në në këtë kuadrë. Numëri procedimeve është rritur në mënyrë eksponenciale, jo vetëm për drogën, për përthuaj se për gjitha që ështjet. Kjo sepse është rritur volumi i punës policisë, identifikimi i shdoveve penale, mos neglizhimi i shdo denoncimi nga qytetarët, qoftë edhe për gjyrat mjaftë voglë, Kjo meriton vëmëndje edhe për ngritin e kapacitetet dhe prokurorisë dhe të policisë pa tjetër, mm -hmm. por gjithës e si kjo mbetet për, për, për të parë në këtë kuadrë që jemi, bashkëpunimi është një të shmerisht në mirë. E, Prokuroria për mes burimeve të saj ka nëzirë në media në kohën kur do lajmi për gjyshtare në Gjukatës Lartë zonjën Andrea, se ishte policia, ose segmentet policisë që lajmëruan zonjën Andrea, bashkë me bashkë shortin të lërgoheshin nga vëndi për të mos u arrestuar bashorti që është në akuzë. Të më pyesni për gjërat konfirmuara. Kjo është e pa konfirmuar. Unë nuk preferoj të më pyesni për burime ose më thuaj çfarë kuptoni. Jo, në këtë rast dhe... media ka raportuar vetëm burime, nuk ka qenë informacion. Po media ndosht shpesh që shpesh që raportojnë gjërat pa vërteta. Nëse pasaj është deklarat zyrtare prokurorisë që nuk është e vërtetë në këtë rast. Jo, pyetja është a është, është lajmëruar nga segmentet e caktuar të policisë gjyqtare në Fjalë? informacion? Po të kishe informacion do merja masa ndaj cili do personi që do kishe gudzuar të bënde. Por në të rast është një rast të ndjegur nga policia, kë rast. Shku që nuk ka mundësi të ndodhë. Pra policia po bënde e timin së mund të njofton dhe po policia po thone. E që fa ndodhë aktualisht të. me të rast? Nuk kam djeni, unë nuk merja me e timin konkreta. Mirë. Me gjitha të keni djeni dhe keni bërë një e, deklarat që besoj e, është të gjuar dhe ka pasur interes, jo vetë nga publiku dhe nga punojës e policis. Pas së vrasjes e efektivit të fënëshës në lejsh, deklaruat se do t'i kërkonit kërë ministrit rritin e pagave të punojësve të shtetit, të policis të shtetit. E? Sa duen rritur këtë paga da? Ka shantë realisht të rritë? Keni marrë ndë një angazhim dhe një premtim nga kërë ministri? Spari kam përfituar nga vëmundi që ka kërë në raport me policinë e shtetit. Mm -hmm. Kjo reflektuar që me vendimet e para, të buxhetit të parë që kemi hartuar ne, ë ku u ridën rrogat e punës së policisë të nivelit bazë me 25% dhe pastaj me ë u ridën rrogat e të gjithë punës së policisë të vëmendjes që ka kryeministri dhe qeveria ndërsi për rritjen e kapaciteteve infrastrukturore të policisë dhe teknologjike të policisë kjo nga njëra anë dhe nga ana tjetër, nga vetdia apo dëshmia që mund t'ja puni pari për sakrificat e panumërt të punonjësve të policisë në raport me detyrën dhe në raport me atë që paguhen. Për çfarë rritje flasim mendoj, nëse ka shpresë për të bërë? Unë mendoj dhe ky dohet propozimi imi parë ndoshta edhe i vetëm. Mm -hmm. që në buxhetin tjetër të rriten rrogat e policisë. Unë do të më ngul për këtë pranë kryeministrit, do ta bisedoj me ministrin e financave sepse besoj që rogët e punës dhe policisë duhet do mos dëshmërisht të rritën. Keni një përrafërsi sa përqinda po? Ajo mbetet për të vlerësuar pas taj nga mundësit konkrete të budgetore. Të budgetit. Por shpresoj shumë që të kemi sukses në rritën e pagëve për punës e policisë. Aktualisht nivelli i krimit në vënd, si pas vlerësimi të dhe statistikave, si është? Në do shtës dojë vimirë, unë do krasohën me... Me të kaluarën, sigurisht. Por në fakt, ju tha duhet krasohën me premtimet që keni dhe një. Po. Një vetë e... të kaluarën statistikat konfirmojnë a, një përmirësim mjaftë dukshëm të situatës rrendit në vëndë. Mm -hmm. Unë nuk po ndalim shqipëre, sepse ndoshta shta do jetë e tepërt për ju dhe publikum, por e zonë të ju them një shqifër. Vrasit e nullur thuaj se të reherë. Thuaj se të rëher, që është shqifër realisht a, e pa ndodhën asë një vënd të rajonit me vrasje në kuptojnë vetëm aktin gjithë një uh, gjith një gjarje ku ka vrasje, pra nëmërohet si një e apo nga viktimat që prodohen, si nëmërohen viktimat në, në mënyrën metodikën e politisë. Pra vrasje të historikisht në Shqipërien një loj. Pa vërësisht se sa viktima ka në një gjarje. Historikisht një loj ka që në Shqipëri nuk ka ndëshuar sistemi, okay. që që të gjithë sigur si që ke nëmëruar, i nëmëron dhe sot. Okej, okay. dhe ka një rënje drastike si jush. Po thuaj se tre herë. Po dhe tre kjo, sepse policia shtetit sot është shumë e vëmendshme ndaj çdo konflikti, është shumë e vëmendshme vëmendshme ndaj çdo denoncimit të, të qytetarëve, e trajton zgjidhjen e konfliktit dhe ka prioritet zgjidhjen e konfliktit që në fazën paraprake, pa pritur që konflikti të kthehet në apo të degradojë në një ngjarje më të rëndë. Ëh. Mm -hmm. Dhe mbi të gjitha sepse aftësia zbuluese e policisë është rritur dhe kjo ka bërë që të gjithë këta faktorë të shërbejnë si ëh uh, faktor paralandalues për njëjarët e rënda kriminale. Duhet të theksojmë që më shumë se sa numëri vrasjeve, analiza e motiveve dhe vrasjeve zvlenë për të kuptuar se në, në qëfar vëndjetojmë dhe qëfar duhet bëjmë gjithë bashkë se qoqëri. Në qëfar konkluzioni ju ka silju? për të zgjidhur të qështje. Shkanqeve. Dhe shumisa dërmu se thuaj se 80% e vrasjeve në vëndin ton, o 90% e vrasjeve në vëndin ton, ndodhin për konfliktet prënsis, vrasje brënda familjes, dhe vrasje të qasët. Pra të momentit mm -hmm. të momentit në gjakë dënësi e siper. Gjera që në vëndën tjera të botës ndodhin relativisht rralë. Pra në qofë se ne krasohemi për numër vrasesh me vëndët tjera, motive të vrasive janë shumë të ndryshme në vëndin tonë, se sa në vëndët tjera të, të Europës, ne kemi motive të cilat kërkojnë një zingjirë të të institucionës për të zgjidhur, mm -hmm. si që janë motive të vrasë e Vraset për çështje pronësi apo për çështje konflikti lidhur me pronën, ashtu siç vraset brenda familjes kërkon një trajtim shumë më të gjerë social, nga një sër struktura shtetërore, por edhe nga shoqëria, nga pra mini komuniteti i pallatit apo i lagjes, përpara se të vijë te policia kjo çështje. Prandaj motivet e vrasjes na shërbejnë më mirë për të kuptuar çfarë duhet bëjmë çfarë na duhet të bëjmë në vitët dhe dekadat që vinë. Me gjithë mua më shtymë prap një këmpyte që dëshorit insistoj prap, tek parandalimi. A i ka kapacitetet policia, apo fuqizohen pak të pakten në parandalimin e këtyre brasjeve, sepse që ofte dhe dikush që është i ramatosur, sigurisht që a i ka shanset më të mëdha për të kryo një brasje. Dikush që dhjetë që ka precedent <coughs> me gjaknëzetsia, apo në të dhunshme e familje, në a i është një element që duhet policia ka për të tyrë të për të parandaluar një brasje të mundshme. Ka diçka që... Po në që se një, një person dihet nga oficeri e, i, i lagjes, që aji ka precedent penal dhe është në tavolin e, duke pyrë, atjerë tjerë, dhe ka një armë e veta, apo ka një stika ty, është element përse që policia mund dërhy. Kure ka në bikqyria. Në këtë rrasë policia ka detyrim në rry, po. Po, po e ka bërë. Kjo në bikqyria është relative. Ne vetëm vjetë kemi shëqyruar, ndaluar, pyetur, mbi njim dhjetëmi persona. Ndi bazën e këti informacioni janë, dhe shqecimi? Për gjithë do gjë, mbi njim dhjetë mi personat cilët pyetën, ju mere deklaratë, policia shfaqë interesin lidhën me qështin që kanë, lijen të lirë, apo fillon procedimi penal, varet nga faza e, mm -hmm. e, qështi, që, e që, qështi që ka policia, por jo të njim mund të ndiqen që në vitin tjetër, në pasë. Pra edhe policia ka një analizë të riskut lidhur me çështje konkrete, por ë uh, një në të thuajse në 99% të rasteve ë uh, ngjarjet kriminale lidhen me uh, ngjarje të cilat vijnë për herë të parë, pra që nuk janë denoncuara më parë. Supozojmë mm uh, ngjarjet e dhunës brenda familjes, shumë të rralla janë atëherë kur ka një urdhër mbrojtje, që do të thotë të shtrëtuar nga policia është çuar procedimi penal prokurori, gjykata ka më dhënë urdhër mbrojtje për personin e kërcenuar. Pra janë te për tralla në, në tre vitet e tyrës time, është vedim njim duket. Bashurti i moshuar që ekzekutoj të shoqen javën javë e shkuar, nuk e dinë se ka i pas denoncime në në, në, në polici, në, që ishte ndodheshin në, në durës, dikur në një shpi që këshin marë, a i si pas dëshmitarve dhe të afrëmve të ti, ishte i dhunshëm dhe më përparame. Por nuk dinë se si ka pas denoncime, për këtë nuk kam informacion. Por për ka qënë kriş, i dhunshëm, po që një dhunshëm, njëhe si i dhunshëm dhe kështë ushtruar dhun dhe më përparame dhe përshëm. po them që nuk duhet kujtojme të flasim apo të denoncojnë policijat e re kur ndodhë një gjarje kriminale. Por duhet të fillojmë, të mendojmë, të denoncojmë në polici që në shfaqin e shenjave të para të jo dhunës kur këthet në dhunë, po qoftë dhe shqetsimit në nivel të të mardhënis në mjetë dë njerëzve. Gjetë kësaj dhe... është kjo arsye pëse ju thashe mos neglizhoni që ështën që më thatë dhe mos... Po, pa tjetër, do, do, do insistoj të e personi që ka pas probleme që në base të, të gjej kura e në ta këta denoncoj. Uh, pati një fenomen tjetër këtë, këtë verë që u amplifikua dhe ishte tragik në fakt, të smurët me ndorë dhe uh, krimet që ata kryen. Ka pasur informacion policia për të mbajtur këta në bikqyra, kanë qenë personat të dhunë shumë për para, apo thjesht do t'ma përcill një përgjithsin të një institucion që me sa duket nuk është duke e kryer? Jo, nuk po të përcill asë një përgjithsi, sepse funde edhe të them që duhet e në disa institucionën që të ushtrojnë përgjithsi, kjo nuk është përcillje, kjo është përfshirje për të zhjidhur problemet, cilat është e kotë të drejtojt gisht i vend të këtë policia, sepse shmangim mm -hmm. në mënyrë fatale, për gjithësine shumë institucionëve që sot paguen nga taksat e shqiptarëve për të bërë këtë punë. A ka policia një bas të konkret... dënash me persona që kanë rizik shmërit të shkuar në dajtjerve? Policia nuk i shkon në pasit gjithës mërëve me ndorë. Nuk, kjo në asë një vënd në botës. Në asë një vënd në botës. Ashtu si që në asë një vënd në botës, policia nuk i shkon në të gjithë atyri që kanë qenë njerë burg, apo kanë pasur president penal, apo janë Po uh -huh. nëse një smur me është i lirë, nuk, nuk rrë një, një sinjal alarmi të ekonomisë dhe policisë? Por rasti i Vlorës, i Palasës, <tutim> që unë ndoj që a vetë sepse ishte rast në kufit e një njarje, jo në kufit, po në kapërcin të kufit e makabr, një njarje makabër, ishi një rast i cili ishte trejtur nga policia. Pra pas një shetsimin një banori të fshatit, policia e kishte marrë, e kishte shëqëruar personin, dhe pas shëqërimit e kishte deleguar dhe për cilë personin bashkë me inspektorin e policis pranë në spitalit vëllor për trajtim, pasaj procedurat spitalore janë të tila që nuk presupozojnë uh, izolimin e personit në qofë se nuk shfaq realisht shenja të dhunshme. Pra një zënke lagjes nuk shërben për kualifikimin mjekësor me sa duket për izolimin e personit. Në rastet një gjashme, në gjdo vënd normal, do ishte familja më e para e interesuar për izolimin e një personi që shfaq shenja dhune. Familja, për indrit apo njërzit më tafërt. Mi që dhe ka rase plot që në... prindrit indrit janë papërgjeshëm, kryojnë veprat pa. dhunshme ndaj fërë. Në rastin... Në që di që familja tjetë e pa informuar ose pa edukuar Dabur, për ta ditu reziku në ati. Për ndaj ka institucion në Dhe shtetet. pastaj, pastaj <clears throat> komshit, komuniteti i palatit apo i, mm -hmm. i lagjes, dhe pastaj të gjitha strukturat, pra nga mjeku i familjes, deri tek e, polici i, i lagjes, që kanë detyrimin të bëjnë një skanim para prak. Mm -hmm. Për punojnë si në policis, një person me të mena mendore, jo do mos dëshmërisht është rezik. Në përveç faktit, kur familja, banorët, fqinjët, kanë deklaruar se këj person është i rezikshëm. Në këtë rrasë, punojnë i policisë, e fut në protokollin ditor të punës për një monitorim më uh, ë të vazhdueshëm. Do vazhdujmë. Nisur nga nevoja për të monitoruar më afër komunitetet, lagjet, qytetarët, ne po nisim një reformë themelore për sa i takon policisë të, të komunitetit ose policisë të lagjes që quhet. Duhet kythyer këtyre person në pikë kontakti reale për cilin do që në pallatin tuaj apo në lagjen tënde ka një problem. Kjo kërkon nga ana tjetër, pra nga njëra anë kërkon ndërtimin e besimit të ky punonjës. Sepse ky punonjës nuk duhet i thotë personit që u denoncuar që shikoi se vjen ajo Ilva dhe ankohet për ty. Ka ndodhur edhe kjo. Në rastin e lokaleve me muzikë lartë. <coughs> nuk e di nëse mund të ketë ndodhur, është për të marrë masë ndaj punonjës të policisë. Në nëse ka ndodhur. Por kjo kërkon radh par rritjen e besimit të këtij punonjës policie tek qytetarët, por ana tjetër kërkon dhe kontributin e qytetarëve për të njoftuar apo për të shkëmbyer çdo lloj informacioni sado i parancishëm të duket ai për momentin te ky punonjës policie. Mm -hmm. Vetëm kështu ne në mund të ndërtojmë një temperaturë reale të rrezikut në në përlagjet e qytetit tonë, ndër vetëm kështu mund të sensibilizojmë cilin do që duhet kuptoj apo të paktën duhet ndriçohet të kuptoj se policia është edhe vetme në cilin do vend botës nuk e bën dot detyrën. Nëse nuk janë qytetarët më të parët, që kanë... Sigur e që të andimojnë me informacion të bashkëpunojnë. Interesin një, po... për profilaksi para prake, pra interesin për njoftuar para prakisht policin, pa pritur që një njëjarja, apo shërja, apo shikimi shtërëmbër të këthejet në një njëjarja kriminale. Por asti i personit tjetë që vrau policin e FNSHS, a e hynte tek ata që po e mbanit në, në vëzhgima, apo kishtë shqecim për ta, apo ishte kreti pa? Jo, nuk ka pasur si një denoncim për ta. Dhe asë njoftim që ka pasur probleme Pavarësisht se të pakësën si pas të... medias, familjarët i gjithashtu kanë thënë se prej tre vitës që kërë kështë e humbur të vlanë, gjëndja e ti me ndore ishte shqetsuse, nuk dilte nga shpia, ishte izoluar. Po, po, po ju përsërisë që asë në polici, asë pranë institucioneve të, të kujdesit shëndetsorë në, në lezhë, nuk ka njëftuar njëri që këj person ka shqetsime me ndore, po që edhe si kurt njëftonë të mm -hmm. dikush që këj person ka shqetsime me ndorë për policinë jo dë dhe mos dëshmërisht është rezik. Êshtë motivi me aftushim që shë, institucionës shëndetësore të meren, mm -hmm. por jo rezik. Në qoftë se pastaj, kjo është oqërojët me shenja të, të dhunës, kjo është që është tjetër dhe pa tjede, policia do ishte marrë në qoftë se do ishte e vërtet. A ka po një, një protokoll për mënyrën se si vepron policia në rast e tila o, për merë informacion dhe është batuar plëcish në rastin fundit ku humbi jetën punojnë i policisë? Kjo më bedhe për të verifikuar, unë besoj që po. Po kjo më bedhe për të verifikuar, ka e time që e verifikojnë këta. Mirë, më të shkojnë publisitet të kthejmë me njerë më pas me Ministrin e Brëndë të mëzotin të hiri, më së Kemi rëthyrë në pjesën e tretë të intervjisës, zotin minister, ju keni informacion apo shqetsim se policia dekonspiron konspiron aksionet? Cilin do informacion që kam pasur e kam për cjellë pranë strukturave për kacën policia në shtetë dhe janë marrë masa. Uh -huh. Por sot... Ka raste disiplinimi, ndëshkimi që mund të jetë po, marrë, ku keni pas dëshima? Por sot, uh, policia në shtetë dhe shumë më imune ndaj dekonspirimit konspirimit aksionave apo ndaj mardhënjeve flirtit me me bodën e krimit se më parë. S'ku e bazoni këta? Sepse shorë rezultatet e punës policisë, qoftë nëmëri vrasjeve deri tek uh, arestimi i, vje, i ajdudve dhe grabitzve në, në vënd, sh, rezultate cilë atë flasin për një distancë klinike që ka sot policia nga dita të agjë shkelin ligjë. Unë nuk them që nuk ka probleme, ka pas një diskutim probleme, por mm -hmm. sot ne jemi shumë më të vëmënd që më për të marë masa. Pra në qëfëse dheri dje, qytetari në dje i pa nga kërkush, sepse ku do nuk gjende një zgjidhje, Sot pra të policin e lajqës apo për cilin do të drejtu esë policie që ke një informacion mm -hmm. si pas cilit ky person nuk e kryen mirë detyren, ose abuzon me detyren, ose të regojët neglizhend apo akoma më keqë bashkëpunon me krimin, sot ke ku denoncosh dhe pas denoncimit ti jeshtë i bindur dhe i sigur që meren masa dhe i punojës policie më e pak të ikën nga detyra. Keni rase konkrete të tila? Pa fund. Shifra që e bazon e mbështes në këtë. Rase që denoncime konkrete... Janë lërkuar për denoncime që janë vërtetuar që kanë që janë vërtetuar që janë vërtetuar që janë vërtetuar që janë vërtetuar që janë dhe për cilat janë marrë masa me punojnës policie që ose janë lërguar nga puna, ose janë në burgë kësot. Pra një polici cili uh, lërgot nga puna për dekonspirim, lijet me kaxa, apo shkon nga burgë? Jo, në burë, dekonspirim është dhejër kom... penale. Kërë që ndiqet penalisht? Po. Dhe ka raste që ka rezultuar me ndërshkim nga gjukata? Po, pa tjeder. Se kjo më qonë një pjët tjetër në bashkëpunimin po, të tuaj me gjukatat. Po, pa tjeder, ka raste. Dhe, si em pak. Zytahiri, a jeni penduar për mënyrën se si e si sulmuat gjyçtari nga Jo, as pak. Që da masën për pëzullimin nga të tjera? Jo, as pak. Unë mendoj që uh, gjyçtari në fjallë është një gjyçtari i përdorur. Dhe mendoj që ka plot në të kaluar në ti për dënë logari para drejtsisa i s dhe shpresoj që t'i vi dita kur t'i t'japi llogari për pasurinë e paligjshme që ka fituar me vendimet që ka dhënë po vet. Okej, okay, po këtë e, përsoj, të... e bën drejtësia, besoj. Këtë këtë ditë thoni ju. E bën drejtësia. Un kam hulumtuar dhe e shoh të parësisht se si një gjyqtar që jemi që ju jep juve një vendim për kthimin e... e e një sipërfaqe toke, po ju ti dhuroni gjyqtarit 3000 metra tokë që gjyqtarit bëjë një vilë. Po pse nuk e don policia? Tu e shoh okay këtu e sho korupcion. Si nuk bëni kalzim për këtë rast? është bërë. Dhe po e ndjekë prokuroria? Po ndiqët në institucionet për kace. A ju duket normale që dritori qako që është në detyrë është ende në hetim për qështën e tims të pajisjes përgjimit? Jo, nuk më duket normale. Dhe unë besoj që ajo qështje do marrë një përgjije shumë të shpejt. Unë nuk kam qëfar të që shtoj përgjive që kam dhënë partnerit italian me disa dokumenta si në prokurori, pasta i vendimin e merë prokuroria se që farë me qështjen, e lë hapur për të vazhduar zhurma politike, apo e mbyllë si që duhet në bastë ligjit, kjo mbedet në qmimin e prokurorit. Unë besoj ka ardhur momenti që në Shqipëri të ketë institucione me kurajon e mjaftushme për dëmë përgjit definitive. Mm -hmm. Dhe të mos lejojnë politikan apo politikat cili do qoftë që të bëj akuzat të gjdoloj. Unë besoj që ka pas një diskutim, mm -hmm. Besoj që sot pjekuria institucionale në Shqipëri në mos ka ardhur duhet vi, dhe prandaj reforma në drejtësi shërben, duhet vi që institucionet të marrin kurajon dhe të japin përgjigje akuzave të pa baza apo shpifjeve të pa baza të cili do. Mm -hmm. Dhe në qofë nesër një politikan del dhe drejton në gishtin, ndajt kuj do, dhe u e thonë kjo është kriminel, kjo është i lidur me bandat, kjo është e, droga gji, kjo trafikon droge, nga këto i që të shpesh në parlament, ju dhe cili do qyvetar, unë mendoj që duhet këtë institucionë në këtë vënd që t'japi fund. Në këtë vënd ka politikanë, ishë kërë ministri, bërë që qyvetarë të rëmbejnë armët dhe nuk e merë njërinë për gjisi penale. Jo, nuk tha ta mama shtu, se mos të hapim një debat tjetër. Tha që mund të konsiderohet ideja e miratimit një ligjë si që kanë shetë bashkët Amerikës, po kjo është qështë tjetër. Tani, se së duhet të hy në debat me ju për të qështje. Jo, nuk hy në me debat, hy me vërtetën që tha Ka njërës që konsumojnë në vevra penalit gjithë me deklaratat që bëjnë. Po që një në ashtu si... ju një një institucion, së regonë një institucion, besim të këtë institucion, ashtu si, si që ka, ashtu si që ka, që është e penale, cja duhet marim përgjigje nga, nga institancët për katsë, që bëjnë e timin, prokuroria, gjykata, e këshumë e radhë. Jeni ju i bindur se policia nuk e ka shkelur ligjin në rastin e përgjimeve dhe aparaturës në, së dhënë nga në bashkëpunime e, partnerës e alianë të interforces? Unë jam shumë i bindur për këtë kam dhen kam shprehur qëndrimin tim publikisht disa herë partnerët italianë kanë deklaruar publikisht dhe në rrugë shkresore në prokurori unë nuk besoj që partnerët italianë u çmendën dhe të më bindën mua që të përgjoj opozitën nuk më nuk më duket më duket dhe shumë e trash për ta ngërmë publiku Jo vetëm opozitëm dhe kundështarë tjerë të Po pa tjetër, në cilin do, dhe, dhe, dhe asë kam nevoj të abiktët, asë më duhet të abiktët, unë besoj që ne kemi ndërtuar një mardhënje të shkëllqyër me partnerët tanë, bi bazën e cilës kemi rezultate super pozitive në policinë e shtetit. Janë bi 12.000 informacionet të shkëmbyra me partnerët, me Interpolin, me Europolin, janë gati 400 fish më shumë Se sa informacionin që shkëmbet në policia jon mm -hmm. me partnerët në kohën kur Saliu ishte në detyrë. Dhe ky që është sot kryetari i Partisë Demokratike ishte ministër. Pra, kjo tregon besimin që kanë sot partnerët e ne, tregon vullnetin ton për duftuar kriminalitetin, tregon marrëdhënien mbi të gjitha të partneritetit të barabartë ndërmjet nesh dhe policive partnere. Zytejri, dhe, dhe, dhe... askush nga ne mm -hmm dhe askush nga ata nuk u çmend që të cieli këtu pa isë përgjigjemi për të përgjuar kë lulzim bash. Për çfarë ta përgjosh? Jo, kjo nuk është çështje punë që, po që vjen diskutim, po flasim për, për paligjshmërinë si. Çfarë përgjosh ta a, se ke as nevojë. Zotit Tahiri, a do të mbani përgjegjësi për këtë qendrim tuaj nëse prokuroria vërteton kundërtën pa që është përgjuar në mënyrë paligjshme? 100%. Publikisht, ligjërisht, institucionalisht mbaj përgjegjësi të plotë. Ju thatë që partnerët ju besojnë ju më shumë, keni bashkëpunuar më shumë, për ndërko ka dhe raporte të partnerëve, përfqirë dhe shtetin italian që flasin për reaktivizim të kanalit të trafiku të drogës. Qarë ka ndodhur në luftën kundër? Cili raportet të të të? Raporti i policisë italiane i për para dy muajve. Që fliste për një reaktivizim. Vetëm ka pjet nga, nga bari dhe në pulja të sësisë të drogës? Nuk ka asë një raporti. Asë një raporti. Mbi një kaçt, paktën të, të kishit cilë raportin këtu ose ju, të, të më thonit mua e si dhe unë raportin. Jo, ja u sjellon, në në s'ka problem, do shta jo tani, po ja u sjell më vonë. Po. Ëh. Droga që po kapet në Itali, nga nuk po kapet në Shqipëri? Mbi 5 herë më pak se sa ajo që kapet para 2 vjetësh. Mbi 5 herë më pak. Ëh. Uh -huh. Në sasi. Kjo është konfirmuar nga raportet e nga raportet zyrtare të Ministrisë së Punëve të Brendshme dhe policisë italiane, cilat un mund ja usjelloj me premtimin tuaj që do i bëni lajmë. Pa tjetër, sigurisht, po të kënë lajme, cila do që edhe sidomos të mira i mirë presim. E, e përmëndet pak më herët, por... do... Kjo dhe... do të thotë, më falë që të po, të bëj një po, po. interpretim. Pa tjetër. Kjo do të thotë që ne jemi sot më të sukseshëm në luftën kundër kultivimi drogës në Shqipëri. Ashtu si që jemi më të sukseshëm në luftën kundër rrugve të trafikimit ndërmjet Shqipëris dhe Italis. Ne nuk po themi që kemi zhidu njëre mirë këtë problem, që të kuptohemi. Mm -hmm. Nuk po themi asë dhe asë as pretendoj që ne të kemi dhënë zhidu njëre mirë asë të kultivimit, asë qërëzit trafikimit. Por po them që jemi të angazhuar, ta zgjidhim këtë problem. Mund në marri ko, po do në marri ko. Në duen energji, po do në duen energji. Po të pakten jemi në rrugën e dur, dhe këtë do të abim bashkëm shqiptarët. Ok, dhe bankat. Grabitje uh, të bankave të shumëta në muajt e fundit, ndoshtë a një fenomen që nuk, nuk ishte vënëre ka që përsëritur nga mënyra se si ndodhen grabitjet. Ju dhe përmëndët grabitjen e grabitje bankës ku kapën tre personat e dyshuar për të, por ka një super grabitje do të konsideroja, pasi për nga nivelli i uh, sigurisë, flasim për aeroportin e uh, vetëm dorkomtar të vëndit, një grabitje që uh, ende nuk kemi në një nga policia, dhe pse si pas disa burimeve ka uh, zhvillime në lidhje me këtë në gjarje? E para, numri grabitjeve dhe i vjedhjeve ka rënë me disa fish në Shqipëri. Dhe kjo falë punës policisë dhe dënimeve të atyre që jenë arestuar. Tasim për grabitjet ordinere, apo grabitjet... Cili numër grabitjet shkaran, apo në përgjisi, i pa klasifikuar? Cili do dhe. Mm -hmm. E dyta, edhe ka sa janë, për nene të gjitha rastet, janë motivi jaftushëm për të shtuar volumin e punës. Mm -hmm. E treta, hetimet kërkojnë kohën e tyre, pra kërkojnë një kohë për të quar për para hetimet, dhe në bazë të timet vë vjen dhe rezultati. Mm -hmm. Ju marë rastin e, e grabitis të, e bankës të bloku, në blok. që u arestuan personat e dyshuar, dhe për cilët unë presi drejtësia të japi vendimin e saj. Po këshu edhe grabitja në rinas, por për para se të shkojmë aty, unë do doja që t'i bëjat me dje publikut mm -hmm. disa rethana që mund të zgjithesh në fare mirë me Ligjin për Sigurin Publike, për masat shtesë të Siguris Publike. Dhe për cilat unë do vazhdojt bisedoj me Deputet dhe Komisionit Siguris, do vazhdojt bisedoj me gjitha leat dhe Parti Socialiste në Majorans, sepse realisht besoj që a i Ligj duhet të miratohet. Dhe do këm ngull dhe i ditë në fundit të të rëstime, që të bindë gjithdo deputet në parlamentin e Shqipërisë edhe opozitin për të mduhet mm -hmm. që a i liqë të miratohet. Pse, qëfar ju pengojë mungesa ati liqë në grabitin? Ju marë shëmbull grabitin e rinas. E rinas. Po. Policia me shkresa të pa numër ta. Mm -hmm. Ishte drejtuar aeroporti duke i thënë duhet të merë një masa për kamerat e sigurisë në derën këndodhë i grabitja. Po. Duhet të merë një masa për rëthimin, Vendru për perimetrin. Dhe në të të merë një masat mund të ishte një polit pak të derën. Duhet të merë masa për sinjalizimin në rast se dera hapet në mënyrë palikshme, duhet të merrni masa pse jo dhe për bllokimin e derës da hapin automatike të saj, siç ndodh në po. Cili ndo vënd të botës. Sot, pedonalja e tiranë nësa për Ministrisë Punëve të Brënqme, të galeria e arteve, ka e, nga ato mekanizëm automatik blokues, të cilin një makinë sa do i qëmëndur tjetë shoferi nuk e kalon do të. Dhe që farë përgjigje kemi marë përgjigje për për negative për ku jo vetëm nuk pranohet kërkesa e policisë, po ku theksohet që ruajtja e perimetrit është detyrë e kompanisë private që paguhet miliona euro, se disa paguhet. Por edhe sikur, nëse ky ligj do ishte në fuqi, policia jo vetëm do rekomandonte, policia do detyronte koncesionarin, pra ë mm -hmm. uh, aeroportin e Rinasit në këtë rast, që të merrte masa të detyrushme për të garantuar ë uh, sigurinë në Rinas. Në asë një vënd të botës, perimetri i aeroporteve nuk ruat me polici. Në asë një vënd të botës. Perimetri e aeroportit tonë është i voglë, mm -hmm. për shkaktës i përfaqes, po ka aeroporte që kanë perimetre edhe 50 km katorë. Dhe nuk ruat me polici. Sot është teknologjia që shërben më smiri për të bërë rruajtjen e gjdo fenomeni. Dhe është për të ardhur keqë që në aeroportin e rinasit, Koncesionari ndoshta më fitim prurës dhe nuk dua të zgjatem me këtë histori, mm -hmm. sepse s'dua të jap konsiderata e mia politike për këtë çështje, por dua të kufizohem tek detyra. Ky koncesionar nuk ka marr masa dhe ka degraduar në mënyrë katastrofike çdo premis për të pasur siguri në atë aeroport. Q në mënyrë qëllimshme po për... bër... thoni apo o, pse është bërë kjo? Unë nuk e di. Presi të ketë një hetim penal. Pse mm -hmm. ka dështuar? Sepse hetimi penal mund të zbardhë nëse është në mënyrë qëllimshme apo është një neglizhencë fatale e këtyre niveleve në një në të vetmin aeroport ndërkombëtar. Po, po pretendimi i tyre është ku ishte që policia përpara se të hynte makinat tek dera e Un mbrojtur nga Unë kuptoj që kuptoj që qytetarët presin që gjithçka këtu ta bëjë policia. Unë e kuptoj që kjo është ngjarje. Po, policia të gjithë detyrën jari... detyrën në këtë rast pse nuk kishte një dacord, me, një punonjës të tek dera ku fut makina, po. Siç e kuptoj që në aeroportin në nërkomtarë në Tereza është jashtë normales që si të këtë një njëjarit atil dhe që anërrisht në pistë. Pa. Policia në bazë të ligjë dhe të marveshjes me... Dhe që grabit të hynë me atletësi të frikshme brënda në pistën policia, e bjënda. Policia në bazë të dhe të në bas të ligjit dhe në bas të marveshës koncensionare që kjo firm pa. ka fituar duke miratuar në parlament, këtu e 10 vjetë për para, nuk ka të drejten as të monitoroj perimetrin. Kjo e këthyrë me përgjigje me shkres nga kjo kompani, që unë besoj duhet ndryshoj pa tjetër. Keni thënë fakt që do të rishikoni marveshën, po bëhet aktualisht në e negocijat? Unë besoj, unë besoj, ajo marveshje koncesionare duhet do mos dëshmërisht të ndryshoj, sepse është rezik real për sigurin komtare. Mm -hmm. Sot aeroport i rinasit as objekti rëndësis komtare nuk është. Jo, që ta marësh, E kuptoj, po, kur morët këtë përgjinje nga komisionari, pëse nuk e kalzuat këtë kompanije cila po vinte në rezik sigurinë komptare? Ne nuk kemi si da kalzojmë. Po ju, policia kemi... ka se si e kalzojmë? Jo. Momentin n... që nuk sigurohet do të jo, pra, siguria? Nuk mund të bësh kalzim për një qështje inspektimi të nivelit siguris. Ne i kemi kërkuar me shkresa vazhdimisht marje në masave. Dhe kërkesa me shkresa vazhdimisht duhet ishte detyrim alarmuës për atë kompanijë, pra për koncesionarin, që të merte masa. Në cilin do vënd botës, do ishte alarm maksimal të të kërkoj policia, vendos kamera këtu. E para. E dyta, duke u generalizuar dhe nga një nj, gjarja, unë them ne emi tërsisht të pa përgatitur dhe të pa kujdeshëm për të garantuar siguri për vetën tonë. Jemi shë, një shoqëri e ndërtuar mbi një mirë besim të paqenë. Nuk është përgjësie e, njemi... e shëqërisë mirë besimja, se ka institucion e shtetit, po t'i lësh besoj edhe në Gjermani, edhe ja, në shtetë bashkurat Amerikës, njësoj do bë e proni që sës ka autoritet në shtetit. Ja, më lëkë më rëkë. Po, i një përfëndohen e rësvetin. Sot që flasim, edhe në Gjermani, gjatë natës nuk mundë marrësh karburant në një pikë të shëbimit karburantit në një person. Pra, duke pasur shqicin që të kesh shitsin e karburantit aty në pikën e karburantit. Nuk ndodh. Kjo për arsye sigurie edhe në vendet më të sigurta, edhe në Angli, edhe në Gjermani, edhe në Amerik, ke një automat që është si bankomati ku të rriqen parat, ku ti ë në mënyrë të automatizuar dhe të sigurt fut parat dhe merr karburantin. Vetëm në Shqipëri ndodh që të kesh pika karburanti shumë larg edhe qendrave të banuara dhe stacioneve të policisë, që rri personi atje, mban dhe lekët në xhep dhe ndërkohë kthehet në pritë mundshme të një kur ndodh, dhe kur ndodh që grabitet gjithë drejtojnë gishtin te policia. Jo nuk është kështu. Nuk funksionon as një vend të botës kështu. Ai person që rri aty dhe mban lekët e zerosën në xhep, dhe ndërkohë në mes natës, larg qendrave të banuara, prit që të mos jetë viktimë një grabitje të mundshme, duhet kuptoj që duhet marrim masa të gjithë bashk për ta garantuar. Dhe masat që marrim të gjithë bashk është të krijojmë premisat që grabitjet mos ndodhin. Dhe unë nuk po them që policia nuk ka përgjësi, po them që duhet bëjmë gjithë ka pak për të garantuar më pa shumë kjere. siguri. E një taj gjënë do dhe, dhe me rinës. Kësemi pak të rinës. E një taj gjënë do dhe, dhe me rinësin. Mm -hmm. E një taj gjënë do dhe, dhe me kambisë. Keni parë që grabiten ata që quenë kambisë. Që pa. është një ratë që bota nuk e ka. Kambisi nuk eksiston në botë. Një njeri që bënë rolin e bankës në rrugë. Një njeri që mbanë para në gjepë dhe i këthen me dolarë ku di Po një njeri që del me 100.000 dolarë në botë, është ku do i ekspozuar për vjedhje, për grabitje. Ku do në cilin vënd të botës? Në zinjë njëri me 100.000 dolar në mes të Anglis, edhe shikohet do e grabisin apo jo? Sepse është i ekspozuar në një reziku që konsiderohet i tepër, Sigur. i tepruar. Dhe bota pra ndaj për këta arsuje ka banka, ka njësi dhe shkëmbimit, ose exchange, dhe nuk e njef kambistin. bistin. Mm -hmm nuk e nje si rats llojin e sipermarketit kambist. Rina si. Pra, të gjitha këto. Më numëruat deri tani përgjigjen e koncesionarit. Policia kishte ndonjë përgjigje? Po, nuk po i shmangem përgjigjes, vetëm më lër të shpjegoj. Pra, të gjitha këto dhe në rastin e Rinasit. Janë premisat të para prake që, që ne duhet ndërmarrim mm -hmm. që të mos ketë të tilla dhe ligji për sigurinë publike eksaktësisht bën këtë punë. Dhe nëse ti je një kar pikë karburanti, ëh, mm -hmm. në largësi të qendrave të banuara. Ku sipas policisë je i rrezikuar sepse je larg komisariatit të policisë, je në një vend të pabanuar. Uh, mund të jesh në afërsi një zone që ka një përqindje kriminaliteti të caktuar, policia me detyrim të thotë që brenda një viti duhet të kesh minimum i kamera në pikën tënde të karburantit dhe duhet të kesh automat për shërbim, duhet të kesh njëri fare, ndaj pastaj njeriu mund ta mbash, por ama lekët duhet të në një automat, që të mos ketë mundësi që grabisi po, po. të, të vjetë. Mm -hmm. E një taj gjithë dhe për rinasin, asim, pra ndaj po ju shpjegoj masat para praket të cilat mm -hmm. janë premisa me mirë për të garantuar siguri. Në qofë se këj liqë do ishtë në fuqin, rinë asit koncesionarit, do i këmë thënë me detyrim këtu duhet marrë në shmasa shtes për të garantuar siguri. Dhe jo vjetë nuk do kështë ndodhur. Edhe një loj dhe banka tjetër në, në blok që u grabit. Nuk ishtë asë kusht sigurie për dhomën e e kasafortës që e quajnë se se është kasafort. Dhomën kasafort. Dhe kur s'ka asnjë kusht sigurie sigurisht që je i ekspozuar ndaj rrezikut. E ne nuk mund ta ftojmë botën e krimit. Ti dhurojmë dhe para, siç ndodh me një shoqëri private të sigurisë, që shoqëron para të një banke dhe që rri atje me der hap, me me dyer hapur për të pritur sa të hyjë avion. Me thes me para me veten. Kjo nuk ndodh në botës. Kjo nuk ndodhë që një punonjës policie private, që shëqëron parat, dhe që paguat nga banka, a e shoqeri, jo punëtorë, punëtorët, se punëtorët e policie private, zagunisht janë të nënpaguar. paguar. Pavarësi se kemi reguluar me liqë, janë të nënpaguar, Janë sklever, gati, gati. Dhe s'ke asë shti kërkosh. Por, të shkosh, të shëqërosh një milion euro në rinas, e të rish në rrug, duke pritur me derë hapur, me një milion euro në makinë, e kjo është t'i dhurosh parat, kjo nuk është Sau të grabitin. Sa u grabitin e rinës? Sa u grabitin? Më raportimit e medjave, pash një milion e rësë unë së sëri. A, dhe. raportimit e medjave. Uh, nuk e kam marrë ende përgjigjen, për përgjësin e policis, a duhet t'ishte një punonjë si policis? Policia në nuk asë një lojë përgjësia. Tek dera? Jo. Që u hap me letësin e jo. majgjishme të një skandali? Jo, pra jo, nuk ka asë, aty... asë një lojë policia dhe s'ka asë një deturim për pasur policia. Sipse koncensionari që perimetri jashtë zonë, zonë sigurisë? Koncensionari thot ka tre, tre vetë në burgë, Jo, i ka në hetim, i ka në qështin Sot janë në burg oh. që flasim, sot që flasim janë në burg këta të, të revet. Që duhet kujdesë është për sigurin, tani që, që më duhet mua se shtot koncesionari? Koncesionari duhet i përgjigje i policis me detyrim, si në shdo vënd botës, për ndryshë mm -hmm. të fluturon licenca në vëndet tjera në që se si përgjigje është policis. Dhe koncesionari duhet thoshtë dhe po, ku e do kamerën e du aktu, qëfar mazar sigurije do, du aktu, pa tjetër këto. Në cilin do vëndë botës, do ndodhën, nuk ka që Në vëndet tjera, unë jam koncesionari dhe nuk po marrë masa unë jo, sepse rezikohet pasuria, jeta dhe shëndeti qytetarve ta. Në cilin do më të botës, koncesionari do i fluturon të licenca. Dhe të mos harrojmë që një gjarë e ka ndodhë një dit pas sulmeve terroriste në, në Stambol. Pikrisht. Ku folë për masat shtuarat policis dhe... Po, ku... Po pa tjetër policia mori masat shtuarat. Ja, është kjo... të raportit. Në pikën e kalimit kufitar, pika e kalimit kufitar është terminali, pra ku hynë ju mm -hmm. për të kaluar dhe për të shkuar në avion. Ndë policia sen... merë masa ku ka njerës, ku hynë njerëzit, ku përdorin njerëzit apësirën e terminalit. Nuk merë masa policia për të ruajtur rrethimin e aeroportit. Aeroporti i, e, në Mosgaboj i Londrës ka perimetrë 28 km katror. Nuk ka policë gjdo 10 metra për të ruajtur perimetrë në aeroportit Londrës. Uhum. Aeroportin e Romës, aeroportin e, e Malpensës, e Frankfurt dhe këshumë rratë, nuk i ruan policia në perimetër. Ja, kupte. I ruan koncensionari, i ruan policia private. Do me thënë se kështu si po bëhet historia e ligjit për cilin do dohet ndalesha e pak për sigurin shtesë. Dersa të bëhet ligjit, do vidhet pa doga? Jo, sigurisht Unë asë e thash dhe asë nën kuptoha këtë. Se përpëthoni që po tishtë e ligjit, do kështë ndodhë pjojë... Dhe për më e për e juaj ishë abuzive është pak provokuese, jo, apo po, është provokuese. Në, unë thash që... Se dhe po i ebni këti ligji, duat, them një rëndësi që ndoshta po ka, nuk është ka që madhe sa sa do shmangë të një grabitje t'il. Unë besoj që ka shumë rëndësi. Mirë. Uh, sepse në rastin konkret, në qofë se sot, një... Kemi pasur rast një argjendari është grabitur tre herë, në Tiran. Dhe nuk ka vën kamera, asë vëndë të tira? Po nuk ka rëndësi dëvësh kamera, uh, se mbas e kamera nuk një alarmi, njëfton, në, Po duhet vendosësh minimumi në gjdo vënd të botës një njësi shërbimi që shetë gurë uh, uh, biju, të shmuar, flori, bijuteri të shmuar e shumë rrath, mm -hmm. minimumi sistemin e hyrjes brënda e ka me operator, pra shqici shtu butonin që tysh, nuk ju ndodhë cikur je duhe hyrë në dyqanin e fruta perimeve. Po në cilin do vëndë botës, gjami i binduar... Në që pa dhe... ndodhë me këta agjenterin, nuk i merë masat? Në konkret? Nuk e detyrojmë dotë, nuk e detyrojmë dot, sepse presupozon që më vijnë klientët më rrallë nëse unë deri në kam me buton që ta hap kur vjen klienti. Po në çdo vend botës nuk ka më sot që ty është në një argjendari dhe ty është sikur je duke hyrë serbes serbes në në kin e lagjes. Për sa kohë vlera e e aktivitetit tregtar që bën dhe mallit që kanë në lokal shkon mbi 100.000 euro. Sigurisht që duhet të jesh më i kujdesshëm dhe duhet të jesh më i prirur të garantosh të pak të në kushtet para prake të siguris. Mm -hmm. Minister Tahiri, a jeni afer kapjes autorve të grabitjes të rinasit? Policia po punon, unë shpesoj të kemi rezultat. Keni informacion për grupin apo personat që kanë vepruar aty? Unë nuk mere me e tima. Dekord. Asë informacion se kur mund të ketë në një veprim dhe i tyre? edhe sikur nuk besoj se do ma thoni mua këtu sot. Të ndalim pak tek ligji për sigurinë po në shtetë, meqense e përmendët shumë. Çfarë po ndodh në çfarë faze është? Uh, po rishikohet në komision, u kthye nga presidenti i Republikës. Mbetet për të uh, për tu ripar në në komision. unë besoj që uh, ka nevoj për komunikim me deputetet e Komisionit Sigurisë, ashtu si dhe me deputetet e tjerë të të majorancës, pse jo dhe të opozitës, unë besoj që është një ligjë që pa drejtësisht po shkakton këto pasoja në Shqipëri. Pra një ligjë që mungesa e cilit pa drejtësisht po shkakton pasoja. A keni një shifër sepse një nga uh, objeksionet, një nga vërejtjet për ligjin ishte se nuk shoqërohet me një faturë financiare, ose uh, ajo që u përfol bëi fjal për rreth 20 milion euro, që do të blieshin kamerë, do të siguroheshin për të shtuar këto masa shtes, dhe që për shkak të parametrave që ishën vendosur aty, i përfiton të vetëm një kompani dhe kjo linë të shtek për një favorizim të mundëshëm, klientelizëm e kështu mëra. Dhe keni zidur këtë problem? Ligjë? Ose a qëndrojnë të pretendime? Kjo është histori shumë banale. Ne në në ligjë nuk kemi përsektuar asë që duen bërë kamera, asë që do blenë kamera, asë kompani që do blenë kamera, asë që duen blenë kamera, kamera, apo që mund blenë kamera, asë një gjëtë tjelë. Dhe kjo histori ka lindur në mënyrën më qesharake të mundshme. Një deputet mm -hmm. i opozitës, mm i cili lexoi në ligj Pixel, sepse ne kemi përcaktuar në ligj që kamerat e sigurisë duhet të kenë një nivel të caktuar piksel. Pixel është njësia e cilësisë një së figurës. Dhe tha Pixel është kompania që shet kamerat, kështu që ky ligj është klientelist. Tanë ignorancën e këtij deputeti e paguaj në që nuk di as ç'është Pixeli dhe Pixeli duhe, i duhet i duhet një kompani që do shesë si nuk besoj se ka qenë vetëm kjo deputet. Dhe kunde? e, e gjithë që? kjo, e gjithë kjo, nuk unë, ja u thash vetë që ka nevoj për bisedim me më shumë deputet se ka që, por fabula e klientelizmit brenda ligjit, lini nga deputeti i njërë i opozitës që nuk dinde që pikseli nuk është firmë që shetë kamera. Ok, për te i kësaj, ka pas një tjetër shqecim. Për te i kësaj, ka pas një tjetër shqecim. Për te i kësaj, këllisht të lutëm, më lërë se duhet të asëroj. Jo, ku do janë serverat e vendosur? Për te i kësaj, këllisht të lutëm, më lërë të të shpikusim nuk e... Këtë duhet dalë të shkelja privatsisi, ishte një tjetër asëroj. Për te i kësaj, këllisht nuk A se duhet i blej unë, Asë duhet i ministria, a se... Si do sigurohet, do monitorohet që s'ka kamera, ajo është rjevoj... Sot ka në Tiran, sot ka në Shqipëri, në Tiran, bi 2.000 të nëmëruar nga policia, njësi trektare që ka kamera që i përmbushin parametrat Nbid e këtij ligjit. Që nuk i përmbushin. Po pa, atë do blejnë kamerat e reja tani, jo, mos të fshihemi për... pra, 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 këtu. Jo, nuk përmbushin parametrat e jo të kamerës, nuk përmbushin parametrat e drejtimit. Dakor, pra po duhet të blejnë kamerat e reja, sepse ato nuk i përmbushin. Nuk thashë nuk nuk thashë do blejnë kamera. Hmm. Jan njësi tregtare që sot kanë, janë të pajisura me elemente të fillës start sigurisë, po. se ligji nuk është kamera që të jemi të të qartë. Ligji është katandisur nga debati mediokër publik Si ligji i kamerave, ligji s'ka të bëj fare me kamerat. Ligji thotë, duhet të marrësh masa shtesë sigurisë dhe rendit masat shtesë sigurisë që mund të jenë mm -hmm. ura kontrolli, mund të jenë uh, sistem alarmi, mund të jetë banka lidhë sistemin e alarmit direkt me e policisë, mm -hmm. mund të jetë kamera, mund të jetë uh, detektor anti-eksploziv për aeroportin, detektor anti-barut, po pra për aeroportin apo njësi të tjera tregtare, pra janë disa sisteme sigurie të cilat duhet garantohen dhe kjo është fare normale, kjo është ka të ndisur si ligji kamerave për shkak të... Uh, Kesh kuptimi, apo nuk, nuk e keni po seruar ju, po, mos nuk e keni seruar ju mirë ndoshta. Qëfar për shikon të ligjë? Pa të jetë me shokët të vetja duhet të seruar ju më mirë, pa asë një diskutim. Mm -hmm. Por për shkak të mungesës së prirjes së disa, nga disa deputet për të treguar të hapur lidhur me masat para prake të sigurisë duhet marim të vënd. Po që arsy është kanë këtë sh, deputetet të të regojnë të hapur? Sepse duket si kur kjo është ligjë kamerave, do ketë blerje kamerash e tjerë me ratë. Jo vetë ma që ka, kam një shqecim tjetër dhe e kam konkret. Nërkohë që përsa i takon privatsis, po, është është sh zgjidhur, si shte zgjidhur, komisioneri për mbrojtjën e dënave ka dhenë mendimin pozitiv zyrtarisht për projekt ligjin, kamerat nuk menagjohen nga policia, as nga ministria, as nga si qërësot sot një dyqan që ka kamera i menagjon, menagjon vetë dhe kur policia ka një gjarë kriminale, shkon dhe i merë. O. Me urdur prokurori. Shka që thjesht. Një loj do edhe dhe nesër, pasë qërës e fuqit të ligje. Absolutisht asë gjë nuk në ndëshoj. Mm -hmm. Dhe këj ligje asë parashkon regullat tjera për këtë punë. Do blej gjam antiplumë për shumë që nuk i ka të ardhurat, e ka të pa mundur të blej, kërkon kompesimë. Ndash më së blej me prokuroria, policia vetëm rekomandonë të thotë zotëri ti e një argjendari që e vjedhur tre herë, si pas me e duhet kesh një derë të blinduar, po po të duash ble, po të duash mëse ble, vazhdo, po të pak të kam dalë borgjit, kam të thënë që e i ekspozuar, Je i ekspozuar në da njëjarëve kriminale, merë masat para prake, minimale, mos pritë vetëm të të vi, se ti efton vjesin të të vi në, në, në dyqan dhe pas e thua, o, oh, po ku është policia, po ku tjetë policia kur ti nuk merë as masat minimale për vete Tjetër shqitsim, mm -hmm. policia ka të drejtë logjik, të sekuestrojë të gjithë të logjik, serverin e biznesit, të, të restorantit. Jo, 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 se kjo ishte shqitsim që e jo kishim. Me këtë logik, nuk duhet kishim asë qelsa në për dyrët e shpive. Mm -hmm. Asë qelsa për në bjullur dyrët, zdo kishim. Së po i në bjullim dyrët, se është policia. Po jo, nuk është këshu, duhet marim masët minimale bashkë. Jo, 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 policia vetëm, se sot në duke si kur për para Ministrin e Qesheve Sociale, kështu si keni, uh, trajtuar, për, e keni trajtuar, ndarjen e përgjësistë pak të. Po si do në të them, që ka përgjësime në policia, Jo, po... Këtës ja o them dot. Publiku i drejton fillimisht <coughs> gjishtin të policia. Absolutisht, unë nuk thash në asë një moment që nuk kemi përgjësi dhe nuk duhet bëjmë më shumë. Kjo është pak, por e sigur, ne duhet bëjmë më shumë. Por qëfar problemi ka ti them një njeriu që ka një biznes në rrugën shkodër puk, një pi karburanti, që kalon, kalon 10 makina në një natë, mm -hmm. dhe që mban një njëri atje me një gjiro uh, për pikën e ti të karburantit, Pa tjetër duhet i thëmë zotëri i ekspozuar, se stacioni me i largët i policisë është 15 kilometra. Kosto e këti ligjë, <gjë> sa shkon, ka një faturë financiarë, për qytetarët, për gjepat e atyret, bizneseve të vogla, që do të të turon, s'ka kosto? Zero. Policia okay. të rekomandon mm -hmm. të marrë dhe shmasa sigurje shtesë, Po nuk i more? Supozojmë në rastin e rinës. Vjen dhe të ndalon, se, dhe se? Po nuk i more, policia të thotë, Më vjen keqë. Po më regullë prapo, duhet i në qëfëse nuk mund të shkosh jo, në lusë në polizin. Po të nëllon, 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 po të Në qëfëse që që këto masa nuk i mërë mduke dhe ajo është një afat për prej 5 vjetës, policia rekomandon e e qenë pushimin e aktivitet. Pushimin aktivitet. Po. Dhe kjo është mësë normale, në Londër nuk një qënëso fare për lokalin atë, në rrasë se ke nuk Dhe një mundësisht jetë në banjo, mundësisht jetë në tualetet e lokalit. Okay. Pse? Se, sepse parandalojnë konsumimin e drogës brënda tualetet e lokalit. Sigurisht. Përdorimin e armëve, apo mm -hmm. mjetëve që mundë dëmtojnë shëndetin dhe, dhe jetën e konsumatorve të lokalit Pra është detyrim, nuk mund të keshë lokal në Londër, në nuk e... Me qënë se ke... jam të këllijgji për sigurin shtesë. Të Ka, ka një tjetër sigurije. shqetsim, do të një njëjarje... Nuk mund të keshë qëndër po. biznesi, në qëse s'ke në Turqie dhe hotelit janë me, me urë kontrolit. Opo. Hotelet janë me ur kontrol, nuk ju ndot në hotel, në qëse nuk fut valigje në tënde të s'kanohet se mund të kesh një bombë brënda. Pyetje, ndodh një njarje në një, një ambient që jeni drekuar, jeni duke drekuar edhe ju me uh, një kolektuaj minister. Vjen policia e merë e sekuestron serverin e restorantit dhe përfundojnë dhe pa mjetuaja uh, duke shkelur privatsia dhe gjithka të përfundojnë në transmitimet e medjave. është mm -hmm. në malë e kjo, është kjellje e pasër e të... mund të bëjë që sotën. Një mm -hmm. jo, e keni bërën, pa ka rase që policia e nëzjerë. Më bërë shumë për shtypje që dilde një vajzë 18 vjeqare me foto, njofton dhe policia nuk... me emër, me mbi për grabitit e një e, iPhone i së gjasht, dhe nuk po dalin persona që bëjnë krimë shumë të, të rëndë. I do li emër, mbi dhe po asaj sigurisht që media nuk... nëzjerë vetë foton. Jo, policia ka bërë njoftim me iniciale dhe media në përmjet komunikatës policisë, ka gjetur polici... foton që ka pasur në profilin e Facebookut. Dhe kjo ka të bëj me etikën që duhet këtë media, të mos prodhoj lajme tila, këshu që etikën drejtoja... Etikën e ka media, e ka media, nuk e ka i polici që i ka thënë po filani, anë shkjo, që ka këtë datë lindje, po ka këtë emër... Po pati ka e mar... një polici pa përgjeshim që i ka thënë medias që po është filanja. Ka një polis për përgjeshtë. Sigurisht që ka po një polis për përgjeshtë. E ka për njërë i tila banale, një që del një, një ere që pas ka gërbitur një iPhone. Dakord, pra, unë nuk po përtuaj që ka... Këtu e kam shqecimin të masat shtesë. Nesër pas nesër, a i polici që nuk e bënë në mënyrë kaqë banale, po mund tjeti infiltruar apo, apo i pëlqen të konspirojti që mund shka këto një dëmët matë se kaqë. Unë nuk përmohoj <të> që ka një polis për Ndoshta ne të dy do ishim fare duke folur këtu. Du. Jo, sigurisht, ndoshta flisnim për çështje të tjera. Unë flisnim më shumë për qeverinë, për ndryshimet, për Partinë Socialiste, për zgjedhjet e Dibrës. Sepse policia do ishte në një tjetër nivel. Pse ka punojnë policia të papërgjegjshëm? Ne sot jemi të angazhuar që të bëjmë të pamundurin që të tillë mos ketë. Por këtu nuk mjaftohem ndot të ndaloj fjalën time. Uh -huh. Sigurisht që përtej punojës të policisë me formimin që ka, me edukatën që ka, me arsimin që ka. Po kjo media që presupozohet me edukuar, bën moral publik, uh, ka mundësin që të hedhi teza dhe ide dhe timsoj qytetarve se si të cilën. Pse e nëzjerë? Mm -hmm. Pja pra kjo është historia. Duhet jemi më shumë se sa vetën policia që të bëjmë gjërat, për ndushën nuk funksionon. Kam shkëputje të shkurtër. Rikëthej me njërë pjesë në fundit intervises me Ministrin Tahir Mosu Lergone. Ministrë të hiri, kam shumë që është të tjera, po më duke se koha nuk në i premton dhe uh, ju falenderoj që dhe ju patët uh, mirësin dhe gjithë të kohën për që në studion tonë për të në dhe në disa sjerime. Reforma në drejtësia, më ndoni do të ketë një impact edhe në mënyrën se si do të veproj policia? Nuk e kam të vetëm për BKH-n e lëmë njanë për momentin nga kjo. Unë besoj që do ketë pas një diskutim një impact në mënyrën se si policia për plasit me bodën e krimit më shumë sësa herë. Do të tjetë me mbrojtur, do të tjetë... Sot ndodhë jo rrallë që punojnë së policis, gjejnë pot një persona që e arestojnë, i gjejnë prapë më rrugë, sepse nga drejtsia dalin të pa dënuar, ose pak të dënuar. Dhe kjo është një problem një i voglë në Shqipëri. Unë e kam denoncuar personalisht, më shumë se sa një herë, emër për emër, gjyshtar për gjyshtar, sepse besoj që unë nuk mund dalën vetëm të detyra ime, të them, ok, policia e arestonë, drejtsia e lironë dhe miru papshëm. Unë këtë së bëjdo të. Rëndaj nuk kam reshtu duke i denoncuar dhe presidenti Republikës të gjitha rastë rastet. Mm -hmm. Sa i ka marë presidenti i Republikës këto parasysh, kjo është puna ti në base ka gjetur gjëra tjera më të rëndësishme për të marë se sa kjo. Unë nuk shohë gjë më të rëndësishme se sa kjo me cilë mund të meret presidenti i Republikës si e, drejtues i të lartë drejtsis, apo cili do të tjetër që ka një mundësit meret me sistemin e drejtsis. Mm -hmm. Ndaj them që me shumë shpresë, Reforma në sistemi drejtësisë dhe veçanërisht vetingu i, i, i prokurorëve dhe gjyqtarëve do krijojë premisat para prake që të parë dhe dy të cilën më të përgjeshëm dhe tyrë dhe të, të mos lirën kriminellit direkt nga sala gjyqit. Qëfar do të ndryshojë në rol në policisë pas ngritjes së bërosë kontarët e timet? Kjo mbetet për të parë se si do detajohet në ligjë bëroja e kontarët e timet. Mm -hmm. Dhe mbetet veçanërisht një sfit, ndështë asfit e më e madhe të përsa më përket mua dhe përsa në përket ne, lidhur me, me funksionimin e, e byros komtarit e timit dhe reformën drejtsin Me draftët që janë aktualisht që po diskutohen, mund t'jep në një opinion? Se që fa në rëshona, po është ende? Unë nuk mund t'jep sot për sot një opinion, por shpresoj shumë që byroja komtarit e timit të ndimoj në, në thyri në mitit pa ndëshku e shmerisë në vënd. Ka njerës që kanë qenë dhe tyret lartë e shtetërore, që kanë bërë vebër penale, hap tazi, edhe nuk e thirur në njëherë. Asë në prokurorit dhe asë një gjykat. A bët ju përpjekje që si për të kishit kontrol të të bët të njëherë për mes e mërimit të titularit? A shtu si shka qydetar që për vero penale fare të vogla, ligjive pronë me ashpërsinë më të madhe. Absolutisht. Dhe kjo është e pa barabartë, e trisht dhe minon besimin e qytetarëve të drejtësia. U përpoqë që ti të kishit kontrol në bëjë duke e, pasur një variant të më parëshëm që më pas u rëzua për ta emruar ju e, drejtuesin e këti institucioni? Nuk kam bërë asë një përpjek e tjil, asë më ndërëson bëjë një përpjek e tjil. Po aktualisht në versionin dhe variantin që është në diskutim, nuk do tjetë ministri ai, e i që emron? Nuk, asë nuk duhet merë me këtë qështje e di Komisionin për kazës. Dekord. Për mua nuk ka rëndësi në vërësit kujtështë për më karënëci eficienca e institucionit. Po, që se kush do të bëj jetimin, a i lethemi, a jo alibi që keni pasur dhe rritë animi disë policisë dhe prokurorisë? Them keni institucionalisht jo, ndo shta në nivel për mua të, që, personal. Për mua karënësi që jetimet jenë efektive, të marrin në kohë, dhe mbi uh, të gjithë atë ketë petimet cilët të prodhojnë për misat sakta për të dënuar dhe që të dënuar. Po, dhe për që në tila duhet i bëj policia apo prokuroria? Kur nuk funksionojnë që ka jetimet të ndara? Policia dhe prokuroria, kur vjen punat e jetimet, janë një. Mm -hmm. Janë aktualisht? Po, në pjesën më të madhe të punës, po. Si është siguria përse të konë reziku terrorist? është thënë, sidomos pas sulmeve të e, Parisit, të, të Bruxellit, se askus nuk është i mund, po, a ka rezik në vëmë? Unë preferoj të besoj, dhe të tjile kemi orientuar punën që kur të mos mendojmë që jemi të paprekshë më kjo isëri. Mm -hmm. Ndaj, për më tepër, kemi qënë në gjëndje të eksportojmë rëzik me foreign fighters. Ndaj, me ndojmë që duhet jemi shumë të vëmëndshëm dhe mbi gjitha të bashkëpunojmë shumë shumë me komunitetin fetarë, komunitetin fetarë, për të kryuar modelin pozitiv të, të ndjekës fesë, mm -hmm dhe distancë ju dhe të ketë nga radikalizmi apo ekstremizmi dhe unë shumë, ashtu siqë edhe nga promovimi modeleve pozitive. Mm -hmm. Gjë që fatë mirësishë me komunitetin musliman po e bëjmë shumë dhe me mjaftë sukses. A jeni ju në nëse jemi ende duke eksportuar luftëtartë mund që në përshetin sërë? Jo, vidi i kaluar ishte të zero jo. njërës të njësën nga Shqipëria për të luftuar në arenë në luftët që si janë Po bashkëpunimi me ata që ishin në zonën e rezikut apo element mundshëm, si ka qënë, element mundshëm për të bashkëpunuar. Keni pasur raste kur keni marrë individ cilët ishin listuar, le themi, në një rezik mundshëm apo në lista mm -hmm. për të qënë luftarë të artëshëm, me cilët po bashkëpunoni dhe po përpqenjën të konvertoni apo të këtheni në bashkëpunëtor? Policia shtetit dhe dhe gjithë instancat dhe institucionet legislatuese që merën me këtë qështje, në gjdo mënyrë dhe gjdo instrument për të garantuar që shqoqëria jonë të mos jetë ekspozuar në reziku terrorist. Kur nuk mund të themi që jemi të shqishti mund, mm -hmm. por ne përbëjmë gjithë shka ashtë mundur për, për këtë. Nuk ditë të themë sa uh, sa të sukses shumë sa efektiv ka shumë sa efektiv bëshpun. jemi dhe sot, por fakti që në nga pikpamja e eksportimit të luftëtarëve të huaj jemi në të jemi vëndi i vetëm, në është vëndi i parë, që kemi të rezultate ka që, ka që pozitive nga këpik përme. Uh, Mujahedin të Iranian, keni një shifër se sa kanë ardhur dhe tani, sa të tjerë do vinë është folur vetë mediatikisht, nuk ka shumë transparentë dhe informacion në këtë qështje. Dhe a përbëjnë atë rezikë për sigurinë komëtare? është një proces humanitar që ka filluar që në Kongur, kërë minister ka që në Zoli Berisha, dhe që vazhdojnë, është një angazhimi marë bashkë me partnerët, cilit ne i qëndrojmë dhe rinë fund, me lojalitetin maksimal dhe humanizmin maksimal. Po, transparentës do të ketë për këtë proces, apo? Me qënë se është njësë nga qeveria më parshme mund të vazhdojnë. Shdo deklaratë që, që kemi bërë, ka qënë tërsisht transparente, e th, e, jo pashka ke theksova që është një proces që vazhdojnë, do të të që shifra e exakte nuk mund t'jap tani. E këptaj, jo, qëfar detyrimesh është ka shtetisht shqiptarë në tyre? i strehon përkosisht, ka, ka detyrim që ti mbaj të me të ardura, i fut në skemën e... Janë të gjitha detyrimet të, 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 të parashikura në. në konventet humanitare. E kuptaj. Mirë, kjo është një përgjigje që të që fshihet mas konventës për të dhenë shumë, për të mozën përgjigje. Zidit në Dibër, po i ndishtë një edhe si minister i brëndëshëm? Kam parasysh këtu akuzat e opozitës për raste intimidimi, blerje vote, Gjene si kam gjurë akuzat, por i mirë pretës akuzat të opozitin që ose ka rase konkrete. Jo nda i ushtë për në punojnëse, po me qënë se uh, ditën e zjedhjeve besoj e policia do tjetë di që, prezenta. Di që... Për shlargu. Di që uh, opozita po shvrëdzon të gjithë kapacitetin e saj për të intimiduar votusit dhe uh, kjo është e pa falqme. Raste, keni, keni informacion që opozita po e të Raste publike që janë bërë të ditura për qytetarët dhe kandidati i majoranës dhe tje kanë bajtur që ndërim konkret, të cilat, për cilat opozita nuk është shprehur fare dhe unë nuk besoj që një opozit që nuk është një gjëndje të garantoj moralin e saj, mund tjetë nesë një gjëndje të shesi moral për cilin do asë për asë për personat që kalojnë rasisht edhe para derës se listë tyre. Jo, opozita është prehur, ma dje ka përmëndur emra deputetës, ministra, persona problematik që ndodhe në dibër për të ushtruar presionin për cilën partijet demokratike për të në nëson. Unë shpresoj që opozita në që se ka në konkrete të i qoj pra në organeve për katëse, ashtu si shpresoj të distancojt nga të gjithë njerëzit që edhe deputet, ma dje, edhe ish ministra, ka në kurajo dhe gudzim edhe të marin funksionarë publik dhe punojnës publik dhe të bëjnë gangsterin a thua se që do bëjnë me. Por që kjo është më shumë në moralin në opozitës, dhe një opozitë që s'ka pak që i grejë nga pushteti, s'ka pak që ishte në detyrë dhe shfridzon të pushtetin për të bërë loj loj që dirash, mm -hmm. i rështon të njerëzit me autobuza vetëm e vetëm që të mbushnin mitingjit e tyre, ska pak që nuk e vinin nga karburanti deri te fondet buxhetore, deri te ngjë investimet vetëm për të bler zgjedhjet, nuk ka pak qe mori qe so qe nuk që morin ato shpulla që morin zgjedhje dhe sot i tregojnë shqiptarve që nuk kanë ndryshuar fare. Kjo që autobusat kanë vështirëni përdorni. Në këtë pikpamje, në këtë pikpamje, nëse ke prova mi thuaj dhe unë jam gati t'i dënoj. Ke prova? Jo, jo, autobusat i si jeni përdorur dhe jo. Oh, se thuej. si keni përdorur? Jo, e them që kemi tortë. Kush ke prova, mos e thuaj. Sigurisht që i kemi prova fizike e kemi parë. Autobusa, furgon Unë nuk di ti kesh parë. Me gjitha të po ke provo, minë zirë dhe unë jam gati të distancojë. Në këtë rast, një opozit që nuk kam suar nga ju që pësoj, dhe që nuk është në gjëndje të kuptoj se qëfar duhet ndryshoj për të bërë e denjë si opozit fillimisht dhe pastaj si parti që kërkon të qeverisë nesër, kjo është fundi i okay. fabulës. Mi, për mos u shqetsoni me... për opozitën, shqetsoni se... jo, për opozitën, shqetsoni se opozitën, shqetsoni për opozitën, shqetsoni për opozitën, shqetsoni për opozitën, Jeni shqetsuar për cilësina opozitës? Po, sigurisht. Oke, okay. jo, mendoj që mund tishtë më shqetsuar për, ku di unë, cilësine qeverisjes, për shumë, bas tre viteve të koalicionit aktuale. Unë si pa që jam shumë i vëmëndshëm dhe nuk mund të mos të jenë ndryshe përsa ko jam antare kabinetit. Uh -huh. Dhe është një bashkëmunimi mirë, një qeverisje afer pritë shmërive? Në cilin kuptim? Në kuptimin që uh keni bërë disa premtime, ju përmendëm më herën 2013 po punohet, jeni në rrugën e mbarë, ju kanë mbetur edhe pak muaj tashmë për dal prapë para votuesve. Po, është sipas meje qeveria më e angazhuar për të bërë për të plotësuar çdo premtim që i kemi bërë qytetarëve në programin tonë qeverisës. Më e angazhuar në krahasim me kë? Në cilin do qeveri më parë? Do të ketë ndryshime të tjera në qeveri? Për mundet shpesh e mërë juaj, sa herë flitet për ndryshime në qeveri? Ma dje ju kanë gjetur dhe pozicionin për flitet për minister i drejtsis. Nuk duhet në pjesin mua për këtë po. Ju s'keni në informacion se mund të ketë lëvizje? Unë asë informacion dhe asë mendoj që duhet kemi informacion dhe asë mendoj që duhet të ketë. Dhe me ndoni duhet të ketë lëvizje? Si pas me ja. e jo. një me në dibër? Si i parashikoni, si do shkojnë? Edhe për nga pikpamja e qëtësis dhe sigurisë. Në që fëse opozita bindet që duhet të, të lejoj qytetarët të votojnë në mënyrë të lirë, zjedë të shumë mirë. Uh, Pyjtja e fundit, me qënë se ma përmëndët pak uh, karburantin. Keni thënë se dë, keni garantuar karburantin për ta kontroluar online? E keni mundësuar këta, e keni përgati? është e kontroloni karburantin që kanë? Për gjithdo ma po, policie po. Dhe më përgjithi kanë karburant? Po, sot kursejmë karburant. Okej, okay. Dhe përse të konë imajit të, të policisë, jeni knaqur me atë mënyrë të resë? Ka si... shumë për të bërë, por them që uh, them që kemi këthyër shumë nga tradita e degradimit më pashëm. Dhe sot jemi duke rinë dërtuar një polici të rësisht tjeder. Por që ka shumë për të bërë dhe unë mirëpres presë kontributin e gjithë cilit, në gjithë qytetari që ka mundësi të, të ndimoj për të bërë policin që duham. Po nëse po ju ndjek opozita në partijat demokratike, kishë një mesaj është drejt për drejt për të? Ja, s'ka mas një mesaj për opozita. Po për... Jam shumë i fokusuar të bëjt punën ti opozita të vazhdoj punëve. Po për qytetarët? Në ndimojnë të bëjmë të që po bëjmë. Falem që ishë në tërnajtë. Falem dhejt ju Falemderit në këtë intervjistë të partë të sezonit të rritë të në nëruar zonja e zëtërinjë, do të rritë akohemi në emisionet të ardhshme, folëm kërësisht për policin, grabitet bujshme, situata e kanabis dhe përgjigjet e ministrit Tahiri, të cilat në fakt u fokusuan së shumëti në rolin që duhet kënë të gjitha institucionet në bashkëpunim për ta luftuar të gjitha fenomenet që, që cënojnë sigurin e jetës në vëndin tonë. Falemderit për mundin atë mirë.